vjen me grupin kampion, Ervin Kurti, Belinda Dragotti, Nevina Shtylla, Gjera Spaca, Ronaldo Sharka. Ju shof të lumtur dhe të gëzuar. Çfarë ndodh Ervin me ju, me stafin tuaj? Ka ardhur pranvera Manush. Mos qeshje. Dhe pas një jave do ndryshoj ora. Tani më thoni pak ju nga shtëpia bashkë me ne që jemi këtu. Si ju duk Nevina në portokalli javën e shkuar? Mashallah. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, gjocë. Si do mos rolin me Jimmy Serio? Ishte shumë mirë. Ha, të pëlqeu. E kishe qar. Tani kam pyetje me spec për Nevina Shtyllën. Më mirë, Salsano Rapri apo Ervin Kurti? Ço pyetë, thashë do thojë edhe Manushi. Nisi jaun. Po, pa përgjigje, e nuk kuptoj. Ku i Salsano do shpëtojm? Po, jo me të dy pse ka lezet. Ervin. Ka mirë vera, ka mirë gjëra të bukura sot. Kemi shumë të ftuar ekskluziv, madje disa prej tyre kanë ardhur nga Amerika. Po them që mos e zgjasim. Po ti flet vetëm për rubrikën tënde? Se jo, kemi të ftuar. Për të gjithë them. Gjithë kanë ardhur nga Kosova dhe Maliri. Gjithë jo kanë me fat në jetë, se punon vetëm për hapjen. Do të thotë vetëm hapjen, pastaj është duke punuar për një projekt. Mirë për hapjen. Po do e kemi. Po gjithë është shumë e fat, se ndërkohë që ju do krymbeni këtu, unë do jem në udhime. Po Belinda Dragotin që është këtu nga Zvicra, nga ku ishe sfondi Belinda? Ku kemi qenë në tur Manush, po jam shumë e lumtur që jam prapë mes jush, edhe na ndiqni sot se kemi larmishmëri dhe gjëra shumë bukura. Po ke rrethi mi, çfarë ndodh andaj? Ç'do bëni ti këtu? Ke rrethi, kemi ca bomba sot, kështu që bëni gati. Të drauni me ne. Nevina, të të pyes, ti ke provuar të këndosh në njëherë muzikë lirike? Nga të erdhën këto ide, qëfar po lecon këtu, se po ma bita një që dua unë me opera, unë edhe kur të këndoj këshu në normalitet, mos në digjoj njëri. A, pa. Jo, thash sepse ajo që do të vi sot, është një këngëtare e cila ka provuar të gjitha zhanrat dhe është perfekte, si në zhanrin e muzikës lirike, si në të të lehtën që ka shkëlqyer, por dhe popullore që e ndez gjithë skenën. Do ta lëm surprizë vetëm për pak. Ndjekim mini dokumentarin që ndroni me ne. Unë po lexoj gazetën. Fiksojeni mirë këtë skenë. Fiksojeni mirë këtë karike. Fiksojeni mirë këtë emocion, sepse nis muzikë kur dëgjoj. Manjolën e kam adhuruar për shumë arsye. Për dy vajzat e shajat mrekullueshme dhe për Shokolin. Ajo është profesoresh që përgatit edhe talentet e reja për skenën e operas e festivalet e ndryshme. Manjola ka dhe një merit, ajo është autore e një këngë që ku bëm 183 koncerte Kosova Djep Livije, krijoj një këngë ku thot vajzat e Kosovës po martohen me duvak prej gjaku. Kam qenë gjithmonë fan se saj, nga mënyra se si ajo këndonte, se si interpretonte me shpirt, me zemër këngën. E më pas, mbas disa vitesh, me lidhjet e krushtive dhe unë duke qenë fanse e saj, tash pastaj tek Manjola jo vetëm artisten, por një zonë shumë fisnike, një mama shumë të mirë, një nën shumë të përkushtuar, një bashorte shkëlqyer, edhe një ambis e mirë. Se unë e di, sytë në nxerpik më të rret kur të di. Kontakti i parë me Manjolën si artiste daton në 92-shin. Në fakt, ka disa nota kështu, melankolie dhe trishtimi, me thënë drejtën, por është hera parë dhe me qënë se jemi në këtë takim, do të ndajem në gjithë ju. Bët fjallë për një këngë në 92-shin, ka qenë një treshë shumë e bukur me Gjokën dhe Tahirajn po ashtu. Unë ja fashinuar pas festivaleve, por pas zërit e Manjolës, tek sa dëgjoj, vjen një moment i këngës dhe ishte tillë. Fri o shpirti mami, të dip se son të qanë, të lodrën qokolata, por bab e tjere tjere. Dhe me qënë se unë kishe pak kohë që i matë kishe ndruar jetë, u afekcionova pas saj këndë, sepse ishte një himnë
mbi atë çka më priste të nesërmen, sepse jep të forcë në vetvete si këngë. Dhe kështu unë e kam ruajtur në zemrën time në kujtimet e mia këtë artiste të shenjtë për mua, që fëmijë. Është fat për mua të kem njohur Manjolën në person, edhe është një artiste edhe në skenë, edhe në jetë. Madje në jetë është një artiste shumë shumë e madhe dhe të gjithë miqt janë të bekuar që e kam. Manjë për mua është një vajzë e mençur, është një vajzë që di të dëgjoj, të t'japi një këshill shumë të mirë në momentet tuat shumë vështira. Është një nën dhe një mama e përkushtuar që ka dhënë pjesën e saj më të mirë për edukimin edhe formimin e dy vajzave të saj. Është solare, është shumë emocionale dhe e ndjeshme. Në fakt kjo është një pjesë që ne të dyja jemi 100% njësoj, nuk e di është gjenetike apo jo. Në fakt ka ndodhur që gjatë këtyre viteve të fundit në disa klipe të Manjit, un kam qenë një support i saj. Kujtoj që në një nga klipet që ka xhiruar Sa sytë e mi, kënga Nuk mos gaboj, ishte edhe i mbir, që do ngjelet një kujtim i përjetshëm shumë i bukur. Mart është personazh, le të themi, në këtë klip. Me artista Manjola në Albani është kontakti mi parë ka qënë për një projekt me revistën VIP Albania në para 15 vitesh, mos gaboj. Pas te kemi patur disa dalje në Miss Universe Albania dhe Kosova, ku Manjola ka qënë si pjesë e jurist. Dhe kulmi i bashkëpunimit ton ka qënë në nëntori shqiptar në New York. Dhe ne kishin prezent edhe kretajnë e bashkisë New Yorkut. Ai do hikte dhe kur njohësti dhe filloj të këndoj Manjola që ndroj dhe e dëgjoj këngën e Manjolës dhe në fund. Ai ka qenë një ndërkull me të më të bukra dhe gjërat më të bukra artistike që kemi bërë bashkë, në nëntori shqiptar New York. Pa diskutim, për mua Manjola ka qenë një frymëzim shumë i madh si shumë artistet e tjera shqiptare. Jam rritur me zërin e saj, kështu që njohja jonë daton që në vegjelin time të vogël, do më dhe që kur isha unë e vogël, që kur isha unë vajzë e vogël që dëgjoja këngët e festivalit. Por rrjedhimisht miqësia jonë u konsolidua dhe ne u bëm shoqe, u lidhe me anë të punës, me anë të bashkëpunimeve, skena na bashkoi. Është një njerëz që investon shumë tek miqët e vet, nuk i lë asnjëherë, nuk i harron. Ne kemi ndarë shumë momente të bukura bashkë në rrjedhin e fëmijëve, kështu që Manjola duhet shikohet nga një dimension shumë i madh, jo vetëm si artistja që është, por edhe si një nën shumë e dashur, edhe si një njerëz shumë i mirë. Të dua Manjola. Osa e kam prit, e kam prit, fjallën me ma thane, mos me hi, se dashni si kjo nuk ka çdo dit, osa e kam prit, se ti fale drit, fale drit, ke fale dhe jetë, ke fale dhe shpirë, do ti them dhe botës ku shjeti, ke falu
shumë që edhe Erbasteri eksperimenton pak me rrymën muzikore. Mua më ka pëlqyer shumë edhe kënga më e re dhe e kam shjuar pafund. E kam në playlist ose na jepin disi të vini që më para ku do të qëndrojmë. Po do të gjendje. Më vjen shumë mirë. Shiko, un jam natyrë moderne, domethënë nuk kam mbetur gjithmonë te shkolla e te muzika operistike etj etj me gjithë dashurinë e madhe që kam pa diskutim për Agjini, po gjithë jetën e kam dashur shumë edhe që të lëvroj të gjinit e tjera që dhe unë i dua, po mbi gjitha dhe njerëzit knaqen. U knaqet juve. Më shumë, edhe... edhe të japësh në këndër të mirë, se da një muzika që ku i bëjnë dhe një devijime dhe transformime dhe asaj qëndrore dhe të bukurës dhe tradicionale. E vërtet. Shiko, ka shumë rëndësi që ato 3 minuta tona të jenë 3 minuta të bukura për publiku, ne për atë punojmë, edhe të japësh knajsi për mes artit tënd, edhe të mbajnë mend, ndoshta thonë, në këtë moment të jetës time, për shembull, ti ke qenë zëri jot, kënga jote ka luajtur një rol emocional. Edhe pamja jote, që në klip është shumë e kuruar, por ai që ka qëndruar pas gjithë asaj gjë të bukur që është krijuar është vllai yt, Eraldi. Eraldi. Tani, Eraldi ta nxin apo ta lëson punën? Eraldi është jeta ime, një vlla kam, sa për 100. Lajtaj. Edhe asnjë gjë që Eraldi bën nuk ka lidhje me të nxirrën. Ka qenë 8 vjet më i vogël dhe ka qenë gjëja më e bukur që mami dhe babi më dha në jetë. Dhe deri sa u bëra prind vet, deri sa jam bërë prind vet, më dukej sikur Eraldin e kisha edhe vëlla dhe djalë. Edhe djalë. Nga diferenca që kishim, edhe është një, jo pse është vllai im, po është vërtet një njerëz mrekullueshëm dhe për punën zihemi në mënyrë të kulturuar. Do të thotë që do të thonë unë i marr mend Eraldit e pastaj në fund bëj si di vet. Dhe po mirë. Është thjesht që Eraldi nuk i prisha çefi. Jo, nuk i prisha. Të them diçka të fundit para se ti të shkosh të ulesh tek ai koltuku, 25 vjet përpara, se edhe unë jam një çik. Po. Kur kam qenë në një televizion dhe kam bërë një emision, ka qenë dalja ime parë në ekran, Eraldi më ka xhiruar. Dhe më ka tatuar më shumë dashuri. Dhe mbaj mend, ai ka qenë shumë i king. Bashkë akoma ti king, me ato sy, me ato. Eraldi ka qenë ajo që ka punuar me gjithë, edhe un kam punuar me Eraldi. Tremendo me Eraldi. Edhe kjo është e keqja kur e ke motrën në këtë punë. Ai është në të njëjtën kohë edhe regjisor shumë i talentuar, po un ndërkohë që Eraldi është artistikisht, un e shoh që kum ka dalë syu më bukur. Edhe profili. Çallës tjera kanë gjetur. Se tili në halë të vetë, ma një lashë të ullë shumë për të kohë. Një zonje skenë qiptare. Do ullimi këtu, ma një ola. Do më bështetesh. Ose e vura. Oke, ose do rishtu, ha? Jo, shumë mirë, shumë mirë. Da një tjerë vinë, hajde mu bashko mua, sepse Manjolën nuk e dim se çfarë e pret, po dhe ne kemi në nevoj pak për support emocional në raset të tila. Surpriz, shumë e bukur do tjetë kjo për ty, uroj të shiosh. Maksimo. Manjola, po marrë një tren, jo atë drejt lindjes, por drejt shtëpisë tënde ku ti ke shumë kujtime dhe nostalgji. E gjendot kush ma hapi derën? Mame. O mata. O shpirti klenku. O mata të dua shumë. O shpirti. Motru, kështu të thrisja dhe unë kër isha i vogël? O motra ime. O shoqja ime, o mentorja ime, sa dashuri ka vllajt për ty që nuk arrit dot kur t'i them me fjalë. Më ke ndenjur pranë në çdo moment jetës që fëmijë, dhe tani që jam vetë baba me fëmijë, të cilët ti do njësoj si fëmijët e tu. Edhe pse isha e vogël, ti prap kujdeseshe për mua, se vetë më ke thënë që doje të dilje të luaje me shoqet, por më shumë rrije me mua.
Je kujdesur gjithkohon, derisa unë fillova të rritesha nga pak, dhe më kujtohen çfarë bënim bashk kur këndonim në korridor, dhe unë baja ritmin duke i rënë derës dhe dëgjonin gjithë komshinjt. Pra unë bëja zërin e parë, ti bëja zërin e dytë, bënim i të paretin e lagjes. Edhe lufta për çokoladat ka qenë epike. Fitoja unë, si gjithmonë. Ti je një grua e jashtëzakonshme, motra. Po kush të njeh nga afër e di shumë mirë se sa grua e madhe je ti në shpirt, në profesion, në shoqëri, në familje, në gjithçka. Dhe jam vllai dhe njeriu më i lumtur në botë që të kam pasur pranë në çdo moment të jetës time. Të kam shpirt, kam zemër të buthfort. Po prit, se s'mund të ikë nga shtëpia pa takuar dhe një zonjë fisnike, që ty të do aq fort, sa vendosi ti thot dy fjalë publikisht. Mani, mami, të ty nuk kanë të mbaruara fjalët, sepse ti nuk krahasohesh me njerin në botë. Di dashuria që ka nëna për fëmijët, po unë jam e lumtura, sepse po e njëjta dashuri që kam unë për ty, ma ke kthyer dhe ti mua. Shpirti nënës, jeta ime. Qëve janë të lotë? Që të derdhësh lotë për emocionet tila, do thot jesh njeri me fatë. Manjola, ti e nën vetë? Unë e konsideroj vetën me fatë që kam pasur prinder shumë të përkushtuar për të dyne fëmijët, prindër që kanë bërë sakrifica në çdo ditë të jetës tyre për të na rritur sa më mirë, jo thjesht për të na plotësuar gjërat e përditshme, po besoj me vlera njerëzore, me edukat, me që të silleshim dhe me atë gruan që fshinte rrugën me shumë mirësjellje, edhe ta vlerësonim njeriu si njeri, jo nga pozita në cilin ndodhet për momentin, dhe jo vetëm këtë shumë gjëra. Babi im ka qenë një burr shumë fisnik, jo thjesht intelektual, po në natyrën e tij, nga i cili jam e lumtur që kam trashëguar shumë gjëra. Në të njëjtën kohë, mami një grua jashtëmase, e mençur, e zonja për shtëpi e përkushtuar, dhe e cila babit që u smur për shumë vite, u paralizua, i ka bërë shumë shërbim si gjithë brezi tyre kur ju binin të themi probleme tila shëndetësore, njerëzore, me shumë përkushtim. Dhe ne jatë një gratokritë shumë fort mamit e tila, ka folu për herë të parë. Manjola është nën vetë, si kur se thash, por në momentin e parë që dëgjon zërin e nënës së saj, vjen nga shpirti ajo fjala mami. Absolutisht. Si është raporti yt me mamin? Nuk ka të dytë në botë si figura e nënës kur e ke nën të mirës, sepse unë gjithmonë kam thënë, edhe nënat nuk janë njësoj. Një shprehje shumë e bukur unë kam vënë në Instagram për 7 mars. Zoti s'mund të ishte kudo, prandaj bëri nënat, thuhet. Manjola, do të përshëndesin shumë dhe Eraldin, i cili të regua shumë i disponushëm, vëlla yt. Edhe, ku ishte në fillim? Dy shpirtet e hallës, janë Glau, ku është të Nipi, i vogël. Edhe Eraldi e ka vënë zërin se Nipi me Mbesën, fëmijët e Eraldit kanë të njëjtën diferencë që unë kam pas me Eraldin. Edhe prandaj e ka nisur ashtu. Është një flori. Sa bukur që dalë nëse me. Në ca viti je martuar? Helë, ku e mbajmë në mundë? Jo, e di pëse se kam tënë, më duke që kur kam lindur e martuar.
Prandaj e kisha fjalën. Më duhet të kam lidhur e martuar. Aq herë do t'ja martuar. Erësisht më është që ti ke një familje fantastike, ke dy gota fantastike, po, njëra ashtu dhe një tjetër jeton në Angli. Në Londër, po ti shkon dhe ikën se malli i mamet dhe kujdesi i mamet nuk e lë Megën që të ri vetëm pa ty. Po, e vërtet. E, ato janë absolutisht bekime më i madhë që unë kam në jetë. Edhe Cindy që të një para më të do dhe një jokë për të pashon ty. Manjola, Manjola, nuk di, ke gota fantastike. Po me të ndojnë edhe burin nuk e ke kesh. Ka fundën Ervini, ka fundën Ervini. Ka takuin e burin të në palatë kongreseve, po sa i urë që ishte me. Se nga për e me rakë, të shkur nuk vajtë dhe të burin. Ishte shumë e sektorisë, të me liroj vëndë dhe këto dhe ishte shumë i mje vërtet. Se disa... Disa gjëra nuk duhet na shpëtojnë. Për kë e kishe fjalën? Për burin tën. E pra, e kishe shumë të mirë. Duhet më shpëtonte. Shumë të mirë e kam. Prap ka ve hundën. E kam, po. Është njëri mrekullueshëm edhe është shoku i jetës time, njeriu me cilin kam darë më shumë vite të jetës time se edhe se me prindrit e mi, sepse kam ikur nga shtëpia 20 vjeç në sensin e edhe kështu që ato janë, ai pragu i shtëpisë time është bekimi më i madh dhe falenderoj Zotin për çdo ditë që ti shikoj mirë të gjithë njerëzit e gjakut dhe të familjes time natyrisht. Një dedikate për ty. Jemi në fund të pjesës parë. Familja mbetet boshti i çdo njeriu dhe individi, por Manjolo do ta presë një surprizë shumë e bukur në pjesën e dytë të muzikës kur dëgjoj, kështu që qëndroni me ne, mos u largoni. Manjola do të lëmë që të shplodhë shpaket dhe të ulë emocionet. Thank you.
tjetër. Hajde! Manjola në Albani! Tani un kam marr një papo me facoleta se e dia këtë gjë. Të dua shumë. Më prekë shumë. Ti tu fort. O drit. Vetëm se Manjola njëri që rezaton ka i sonare. Vazhdojnë duhet të fitet për të artitet dhe për të amit të jashtë zakon. U gjithë emocionet. Love you, Manjola. E ke qarë. Takoj në të lërë. Elona Dantani. Një gati për një gjiro. Mish të mirë, bashkëpunëtorë, kam mbledhur të gjithë këtu për Manjola Dantani. Manjola, këtë dështë të po këtu me smishve. Ti marrë në smishve. Shumë mirë. Doris afër profesorit. Shkëlqyer. U dora ty. U po prisja të binte ndonjëri nga tavani. Doris më dhimi të profesorit. Po, pa tjetër. Profesor, një fjalë që do dohet t'ja thojë Manjolës në këtë moment që e ke pranë. Ato duart rrokitjes janë për Manjolën që ka lindur e duart rrokitur. E kam informacion, më falni për emocionet, se unë rrallë herë emocionohem, se t'jesh pranë Manjolës, je pranë këngës, dhe ajo që ka më shumë rëndësi, është e vetëmja nga këngëtare që e merë këngën, e përveçon dhe jo vë njerëzve në buzë. Qarë do të sotje? Gjitha këngët që këndonë Manjola janë në buzën e njerëzve, dashamirëzve të këngës. Unë tre fjalë them, është emër i madh, i gdhëndur në historinë e poezisë së mençur dhe të vlefshme shqipe, me gërma të arta, dhe mbi të gjitha, një mik, një mbështetës, një bashkëpunëtor shumë i mirë i imi, jo vetëm gjatë gjithë aktiviteteve në Shqipëri, po sidomos ai ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm me poezitë e tij kushtuar gjatë gjithë periudhës së luftës së Kosovës, edhe kemi ndarë bashkë shumë koncerte dhe një aktivitet të jashtëzakonshëm humanitar, edhe kemi shkuar shumë mirë. Ai gjithmonë më thoshte që ty të kemi kapedane, në kuptimin femëror të fjalës. Kupton? E kështu. Tani, a të shkoj aty ti shikoj për ballë? Po, okay, profesor, nëse do të rishte këmbi, nëse nuk do, mund të shijosh aty ulur. Jo, mërë jam... Je shumë mirë atë, asë të duan për vendonë. Marim nga një fjalë nga... Mani, të nisim nga Gjani deri tek Edi. Shpite shpite diçka, dhe ata çka kam për thënë diçka për ty. Është ndër të paktat raste ku artisti në skenë lidhet me artisti në jetë. Fisnikëria e saj buron nga çdo gjë, dhe unë jam shumë emocionuar dhe shumë i privilegjuar që sot jam pjesë e familjes së saj. Faleminderit. Ah, sa bukur. Po ma një. Gjani, të falenderoj për çdo fjalë. Unë i them Gjanëm, i shkon shumë me zërin, Gjan, shpirt, e dua fort, për gjithashtu fisnikërin që a i transmiton si djalë, si artist, e kam testuar në disa momente të jetës time, ta themo? Ta them? Po pa tjetër ne, po, kemi qefë. Jo, jo, jo. Kam qënë me Covid, Gjani ka ardhur me lëngë zogu, kalastreni, kalastreni. Si kishin thënë. Ore, ma ka sjell në shtëpi që të më bënte mirë, të më shëronte, shoku që të do të mirën, edhe pastaj kemi pasur eksperienca shumë të bukura këtu në Top. Nëse flasim edhe për lidhe që vinë ndoshta edhe nga gjaku, lidhe familjare, po edhe miqësia më pas. Elona, tashti, është jo thjesht gjak,
është prandaj tash tani do na bëni shumë herë të qaj. Është vajza xhaxhaj dhe që ka vdekur shumë i ri dhe Elona është ka vënë të veçantë. Dhe kam dashur shumë, jo vetëm xhaxhajin, po shumë edhe gruan e xhaxhajit, mamin e Elonës dhe natyrisht si Elona, si Eltioni janë fëmijët e tij dhe unë i dua me gjithë zemër. Në të njëjtën kohë lumturohem që nga një soliste në teatrin e operës ajo sot gjithë eksperiencën e saj e ndan me studentët në Universitetin e Arteve, edhe lumturohem për çdo arritje të saj. Elona, çfarë do të preku dhe çfarë do i thuash Manjolës tani? Unë jam shumë falënderuese sepse dalja jote e parë në festivalin e këngës në radio televizion ku gjithë e dim ka qenë një ndër eventet më të ralla në atë kohë. Unë isha vetëm 13 vjeç. Ka shënuar një hap shumë të rëndësishëm në jetën time, sepse nuk të qëllon shpesh që në jetën tënde njerëzit e tu të afërt dhe të zemrës. Dhe në fakt në atë periudhë kemi qenë shumë të afërt, është e vërtet. Manja më dha imazhin, modelin, përzimin më të madh për të kuptuar se ç'është arti televiziv, po dhe arti dhe hapat e fëmijë të parë në art. Unë në fakt nga ajo natë nuk e shikoja më thjesht si vajzën time xhaxhaj, si gocën e xhajës më mirë. Si tironte. Po e shikoje si? Figurë të? Një figurë e jashtëzakonshme artistike, cilën e adhuroja. E mëson një jashtëzakonshme. Faleminderit Elona që ndanë me neve. Jam kujtime shumë bukur që ndaj Morgesa mund të jetë sërish një rast që e lidh puna, mindësia, ndoshta edhe pak inspirim. Si do duk realizimi i këngës nga Morgesa një? E ka qartë, më ke qartë, më ke qartë. Faleminderit gjithashtu edhe Alban Malen për bashkëpunimin e ndihmën që na sjell këtu në muzikë. Unë mendoj, Morgesa është një interpretuese shumë e mirë e muzikës së lehtë. Për mua nga më të mirat, edhe... Po të vjen një super vjetësim nga Manjola. Dhe e thanë fakt që versioni që këndoj Morgesa është versioni më i mirë. Morgesa, diçka për Manjolën? Thjesht dua të them që është fat për mua, që nga një fanse e Manjolës, unë sot jam mikesha e saj, kështu që ky është një fat shumë i madh dhe një kalim. Unë jam rritur me këngët e saj, me performancën e saj. Po kur humbi dashuri, e kishë këndon herë. Kur humbi një dashuri është këngë që unë luaj në çdo versioni live dhe ajo e di. I kam marrë leje, i kam thënë a më lejon që ta këndoj këngë dhe realisht njerëzit kanë shumë nostalgji për këngë të tilla, për hitet muzikës shqiptare dhe Manjolën e vlerësoj pa diskutim si artisten që është, por mbi të gjitha e vlerësoj si një njeri jashtëzakonshëm dhe sot jam shumë falënderuese që e kam në jetën time dhe që më frymëzon në vazhdimsi dhe në vazhdimsi dhe do më frymëzosh gjithmonë. Faleminderit. Vetëm një gjë shpejt e pastaj. Kalojmë tek një mikesh tjetër cilësore në vida. Tek doktoresh Alma. Manjola në vetvete përfaqëson atë muzikën që është shpikja më e madhe, një nga shpikjet më të vëra për njerëzimin, që të bën të ripërtëri mendjen, të ngrohi zemrën, duke ju zbukuruar ditën e duke ju zbukuruar jetën. Duhet të depërtoj, duhet të depërtoj në shpirt pasi Manjola në Albani. Manjola, doktoresha Alma Cani për mua është pasuri kombëtare. Jam shumë e bekuar që e kam në jetën time, është një nga vlerat e vërteta të këtij vendi dhe jam e lumtur që e kam mike edhe në raportin ton njerëzor. Jo, faleminderit shumë. Edi, Unë dua ta filloj përshkrimin tim për Manjolën. Një ndër momentet e para që unë e kam ndjerë shumë për zemër artin e Manjolës dhe Manjolën, ka qenë në 98-ën, kur unë merja trenin drejt lindjes për të kthyer në shtëpi pas emigracionit, dhe në meditimin e një adoleshenti në tren, më vje kënga e Manjolës Një tren drejt lindjes. Dhe poezinë ka shkruar Agindoci. Ka qenë shumë e bukur. Edhe sot ku po vija po prapë në studio, e vura në makinë dhe po e rikujtoja gjithë ato përjetim. Fat. Më dha shumë fat sepse sot isha, do vija në televizion më të mirë, me artistën më të mirë. Okay. Manjola në Albani është vetëm është ndër të paktat artistë që un kam bashkëpunuar dhe nuk bën crash personazhi artistja me personin edhe që me është një karakter dhe personi që është vetë. E vlerësoj shumë Edin se është një djalë shumë artist, është shumë punëtor.
jashtë mase, ditë vlerësoj gjithë bashkëpunëtorët. Është shumë i thjeshtë, bën gjëra të mëdha dhe nuk ndihet. Domethënë, ja themi ne më tepër se ç'ja thot ai, se ç'thot ai për veten se çfarë bën. Faleminderit. Edhe kemi bërë punë shumë të bukura bashkë, si nga kopertina revistës Në Dorë Shqiptar, Këndo Këngën Time, që ka qenë një projekt shumë i bukur, edhe besoj dhe në të ardhmen, e rëndësishme është të kesh apo të mos kesh bashkëpunime profesionale, ti e di që këto njerëz i ke, por unë kam një shprehje që them në ditët e sotme, kur unë kam të bëj apo një njeri të mirë më shumë, gëzoj si fmi, se është gati-gati e vështirë të gjesh njerëz shumë të mirë edhe të pastër dhe të vërtet. Faleminderit shumë Anjela Dani, mund të vish tani bashkë me ne. Edhe ti je te ato njerëz që unë i kam nisi shumë të mirë edhe që i dua fort. Dëgjoj, vetëm prodho art cilësor, vetëm një dinjetoze, vetëm një zonjë skenës shqiptare, jo vetëm ti, po dhe shumë kolegë të tjerë. Nuk kemi kohë të ndryshojmë më ervi, tash nuk ndryshoj dot më, kështu i mos më jep kështu fillash. Po ti 25 vjet je, çfarë ti? Hajde më Anjola. Ti sot vetëm mos ndalo. Më trupi ti ke dhënë energjinë. Hajde Anjola. Të ndjekim edhe një herë në skenën të së diellës dhe muzikë kur dëgjoja, lërim skenën Anjola. Ne do të bani me këndon vetëm ti dhe ne do skenën atje. Faleminderit të gjithë. Sunat e skenës na ndihmojnë për Stolin dhe ne shijojmë këngën me Manjola. Oh,
Do t'ikem në një vend shumë të veçantë sot me qetësorin, ndërkohë që ai është nisur nga Vlora, sepse ishte pranë familjes tij, unë do të nisem nga Top Channel drejt e në destinacionin ton për sot në Të Bëftë Mirë. Mua më shoqëron Blue Taxi, që ka flotën më të madhe të taksive në Tiranë. Operon 24 orë në 7, duke u garantuar që ju nuk do të prisni asnjëherë gjatë për taksin tuaj. Përdor programet kompjuterike më të fundit, si dhe pozicionim satelitar. Çdo klienti ofron një përvojë personale të klasit të parë. Blue Taxi ofron tarifat me çmimet më konkurruese në treg dhe sikurse thash, ju garanton që prita do të jetë minimale për ju, kështu që zgjidhni gjithmonë Blue Taxi. Se janë më të mirë. Në Tiranës, edhe pse duket sikur kemi udhëtuar shumë, atë jemi larguar fare nga Shqipëria, por jemi në lundër. Kjo largimi nga Shqipëria ka të bëjë më shumë me panoramën e përgjithshme, kaq të mrekullueshme në këtë zonë. Jemi në një kantinë vere, shumë interesante, tepër të bukur nga dekori i jashtëm dhe nga punimet e gurit. Edhe mbi të gjitha do të flasim për verën në ditën e sotme. Jemi në kantinën Lundra, një trashëgimi e familjes Tufa dhe do të jemi bashkë me përfaqësuesit e familjes për të folur gjëre gjatë për gjithçka që ne do të zbulojmë këtu në kantinë. E janë me ne. Kantinën Lundra me Casein është trashëgimtarja më e re e kantinës Lundra. Pjesë e familjes Tufa, brezi i ri tashmë që merr në patronazh frerët e kantinës. Zhvillimin e biznesit dhe rritjen e cilësisë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për mikpritjen. Është një ambient me të vërtetë shumë i këndshëm dhe i veçantë për ne, sepse për mua të paktën është hera parë që unë hyj në një kantinë vere dhe jam realisht shumë kurioze. Por e nisim nga fillesa tuaja, ndoshta japim një historik edhe për publikun që na ndjek, si u krijua kantina Lundra. Themeluesi i parë ishte Gjyshi, i cili e filloi si biznes në 92-shin pas sistemit dhe pastaj vazhdoi me trashëgiminë nga babai im dhe pastaj xhaxhallarët e mi dhe tani jam brezi më i ri unë bashkë me kushërinjtë e mi. Por që sigurisht vit pas viti ne jemi zhvilluar, jemi rritur, kemi mbjellë dreshta të rinj. Keni bërë ndryshime dhe kualitetit të rrushit dhe... Absolutisht. Diçka që duhet theksuar është që këtu në kantinën Lundra përdoret teknologjia më e fundit. Ne kemi patur mundësinë që t'i hedhim një sy paraprakisht, por duhet t'rregojmë edhe ju miqve tanë që na ndjekin nga ekrani të gjitha detajet që i përkasin kësaj kantine. Teknologjia më e fundit, çdo gjë është e rinovuar, e ruajtur me kujdes, pastërti, çdo gjë e kuruar deri në detajet më të fundit. Moderne për zhvillimin dhe për mirëmbajtjen e cilësisë së verës, edhe për mirësimin e saj. Edhe kemi dëgjuar që keni pasur edhe shumë ekspertë të cilët kanë kontribuar në përmirësimin e cilësisë së verërave tuaja, sa keni një dëm të gjerë. Kush ka qenë ai që e ka mbikëqyrur ripari dhe ka vënë një dorë ndihmë në krijimin më pas të verave që ju keni? Ka qenë enologu Enver Ulqini nga Shkodra, i cili ka filluar si enologu jon i parë dhe pastaj tani kemi enologun ton italian, që Gianfranco Cordero, dhe ai vazhdon. Çfarë teknologji po përdorni dhe si është kjo teknologji në këtë moment standardet evropiane, si ndodhen? Ne përdorim standardet evropiane për teknologjinë tonë, kemi cisternat e inoksit ku vera maturohet, gjithashtu në voza lisi, të cilat janë me dru amerikan. Sa në qëndrojnë në përdhoma në për depozitat e drurit lisit, në për këto butet që shofin këtu kaq bukura me logon Lundra? Verat ndryshojnë, sepse e kuqa rrinë më gjatë, ndërsa e bardha rrinë më
pak, por që mund të themi që për të kuqen që ndrojnë deri diku tek 2 vite. Pra keni një depozit verë të depozituar prej vitesh? E vërtet, po. Do doja dija edhe për varietetet që ju disponone në kantinë në Lundra? Kemi sheshin e bardh, sheshin e zi, cabernet, merlot, pinot, chardonnay. Këto janë kryesore tonat, por ne gjithashtu kemi prodhojmë edhe raki edhe vaj ulliri. Ah, vërtet. Raki do të jetë pesë çifte që gjithë ta provojmë pak. Qetësori kam merakun te rakia, unë kam merakun te vera, por jam shumë kurioze të shoh edhe pak nga hapat e një pasnjëshme të procesit të prodhimit të verës. Mundesh na të shoqërosh për të zbuluar bashkë? Mund të shkojmë. Jemi në katin minus një, që është fermentimi i qeti verës, ku e kuqa është rinë për 2 muaj. Po. Ndërsa e bardha është në temperaturë të kontroluar për 6 muaj, që është nga... 6 deri në 11 gradë, kam të gjuar dhe. Tani do ju të regoj disa varietete që ne kemi. Kjo është sheshi bardhë. Tanku 10, dashurmi që është me shesh të bardhë. Kjo është chardonnaya, tanku 11. Dhe kjo është cabernetit. Tani kemi bërritur në katin minus 2, që është kati i maturimit të verëve të kuqe dhe të bardha, të kuqe të rinë deri 2 vite. E bardha sa do? 6 muaj në voza lisi. Hajde që të sërë. Ekspert jam. E marrë që të sërë gjitha i bënd. Ta njësë jesh regulli, ku shë hap? Shërben. Atër e të pa shërben. Notën duham kejsi se si shërben që të sërë i verën. Qëpar veri ishte kjo ndërko? Sheshi bardh. Sheshi bardh. Tu derdh një pik jashtë. Dhe japësh vlerësimin. Po, direkt tani. Jo ti jo, okej si për ty. Do vasë të do t'i bëjmë. Si të duket qetësorja? Mendoj mirë. Mirë, ka për të mësuar besoj. Po, ka nuk dhe asi fit. Atëherë qetësorja do ta sillim pak më shpesh këtu në kantinën Lundra që të mësoj se si shërbet ashtu si funksionohet. Me klientët, se unë të dua të di, a do mund të vi, të provoj verëra. Kushdo është i mikpritur që të vi dhe të degustoj verat tona dhe verat që dëshiron të degustoj? Pra, ambienti është i hapur për çdo që ka dëshirë. Kushdo që mund ta shohë nga faqja e Instagramit, profili web që ju keni, miqë e sugjerojnë, ka ditë të caktuar që ju e mbyllni kantinën dhe nuk shërbeni, nuk mirëprisni njerëz? E diela. Vetëm e diela. E diela është pushim. Prandaj edhe ne vendosëm ta bëjmë të dielën programin, kështu që nga e hëna e mbrapa, dyert e kantinës Lundra janë të hapur për çdo. Por dikush që dëshiron edhe ta blej ose ta marr dhe ta konsumoj shishën e verës të prodhuar nga kantina Lundra, ku mund ta gjej? Shërbet në restorante, markete, ku? Mund ta gjej në supermarkete, në restorante gjithashtu, por edhe ne e marrim pjesën përsipër që ta shpërndajmë te klientët që dëshirojnë të blejnë verën tonë. Kështu që direkt nga faqja e Instagramit apo nga webi mund të porosisin verën e tyre të preferuar. Po jashtë Shqipërisë, nëse ka një të interesuar një restorant shqiptar ose një familje që duan arka ose paketime kartona? Ne kemi eksportuar gjithashtu vera jashtë Shqipërisë në vende të ndryshme, Francë, Zvicër, Belgjikë, në Angli, Skoci, edhe vazhdojmë akoma dhe më shumë, por edhe në Amerikë. Edhe andi nga Gjeneva ku studion ti. Te kishin pak, dallohet pak edhe nga theksi që nuk jeton shumë në Shqipëri, megjithatë është për të vlerësuar që ti nuk largohesh nga vendi yt, edhe nga trashëgimia e familjes mbi të gjitha. Ka bërë dhe zgjedhjen e duhur se është për ekonomi, kështu që dihet ku do ta mbaj bilancën edhe këtu në kantinë e Lundrës. Do ta shoj fare këtë biznes të mrekullueshëm. Dashurmi, gjithë ata do duan të provojnë një verë cilësore te kantina Lundra. Ju mirpresim. Gëzuar shem jam tjetër.
Mirë se keni ardhur dhe për sot në Mos i bje me top në Ediel në Top Channel. Unë jam Ronaldo Sharka dhe falenderi që keni zgjedhur Ediel për të kaluar të dielën tuaj me familjen, vetëm apo me miq, sepse Ediela shijohet me të gjithë. Dhe sot në Mos i bje me top do të kemi jo një por dy të ftuar shumë special. Por përpara se të kalojmë tek i ftuari i parë për ditën e sotme, më lejoni t'ju rikujtoj një prej partnerëve tanë në transmetim. Bëhet fjalë për produktet tona, të cilët janë në treg prej vitit 1992. Dhe më thonë shpesh të afërmit e mi, pse e përmend gjithmonë? E përmend sepse Kozjatja e një biznesi në treg aq më tepër kur ka të bëjë me karburantin tonë të përditshëm, me ushqimin, është shumë e rëndësishme. Mund t'i besoni Tonos sepse është padyshim emri për një zgjedhje të mençur fal cilësisë, shijes dhe shumë llojshmërisë së produkteve. Unë po e lë më njanë skaletën, ai është një prej artisteve të rinj më të mirë të tregut të muzikës së lehtë moderne shqiptare. Është gjithandej, e dëgjon në radio, e sheh scrolling në YouTube, është në social media, por dhe shpesh herë e the top list në Top Channel. Zonja dhe zotrinj vjen sol për herë të parë në Mos i bjerë me top, David Dreshaj. Ej, David! Bro, mirë se vjen në program, kënaqësi e madhe. Direkt nga Malizi, besoj në Tiranë? Nga Tuzi, në Tiranë, enkas për emisionin. Për emisionin, të ne të falenderojmë shumë, mund të akomodohesh, mund të rehatohesh, David. Ti besoj e ke ndjekur Mos i bjerë me top. Po. Si të duket emision, kështu që... Shpesh në për rrjetet sociale më kora me mdoll video virale që... Të emisionit që më kora me ndjek. Ok, të duke një emision tashmë në rolin të ftuar që përballohet leta, po? Është pak nga të smus, po besoj që përballohet. Ok, je vetëm 23 vjeç, numëron miliona views. 24. 24, ok. Ndjes, gabimin, dhe gjithashtu ka arritur të depërtosh pra në lista që unë i thash. Po. Se, pa tjetër pasion, po si a dole? Më thonë, punë e madhe, pasioni shumë i madhe, dhe... Do t'jesh pak shpirt luftarake dhe me besu në vetë vetën. Aha, kërkon shumë luft kjo bota e muzikës? Po, absolutisht. Për shëmbull, me qëfar... Në qëfar dhe loja s'pi... Je hasur ti, me qëfar vërshësis je hasur ti në të botë? Por do t'jesh i gatshëm për popër i qmëri që i ka, si punë, dhe gjithmonë do të dish të përshtatësh në popër i qmërit edhe në luftat që i sidhë kjo punë, dhe gjithmonë dish kur t'a bësh hapin edhe kur është momenti duhur me veprua. Aha. Po u hargju, po u shterë, po... E kuptoj. Po e hum vetën. Po, përveç muzikës, më flit pak për jetën tënde në vijat të përgjithshme. Kush është ky David, ky djali që ja ka marrë mendjen gosave me muzike, me pamjen e ti? Edhe unë si gjithë tjetë bëj një jetë shumë të zakonshme. Për jashtë muzikës, jetoj në një vend të vogël, si që është Tuzi, që janë 15.000 shqiptarë, banorë. Që është shumë afer me Shkodrën. Me Shkodrën, janë gjysë më orë largë. Dhe... Merëm veç me muzikë, po bëj pak shako. Palestër, ushtrime vokali, shoqëri... Shoqëri mund të them që e kam pak më të vogël, edhe më shumë kaloj kohë me familjarët. Dhe mund të themi që gjithë energjinë tënde ja ke dedikuar muzikës. Po, absolutisht. Dreshaj. Edhe besoj që kështu do vazhdoj edhe në vitet në vërtetë. Dreshaj. Nga e ke origjinën? E largët? Nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Nga cili vend Shqipërisë? Tani nuk e kam gjyshën këtu afër vetes, po me tregu, po. Afërsisht unë jam malësori malësisë mallë, kështu që malësori. Okej, super. Mirë, më pëlqen. Ka pasur këngëtarë që ta kanë mbyllur derën, më thonë ndryshe që nuk të kanë përkrahur në nisjen e rrugëtimit tënd? Po ka pas ndoshta në fillimet e mia, po tani është pak më ndryshe, është më lehtë. Për shembull në fillimet e tua, me çfarë je hasur? Po ndoshta edhe duke mos e njoft punën edhe showbizin, pastaj edhe ti vepron edhe punon pa kokë, pa mendje. Mm-hmm. Edhe kjo të cilë dhe bada facime tjera që me të refuzu një derë, me të... A kupton, po ndoshta jo gjithmonë e kanë pas me të ose me qëllim të keqë. Po. Po thjesht pozita atyre dhe vendi... Ashtu e kanë menduar... Njëra se si e kanë fitu vendin e vetë, odin, nuk kanë faj në një formë... Kush është për ty këngëtare më kotë në tregun shqiptarë? Që ti e dëgjon gjithë ndej dhe
Thua se kuptoj pse. Po tash njerëzit kanë qef më marr me muzikë, kështu se unë nuk jam ende kritik i muzikës me më përgjigjen e pyetë till ndoshta. Ke bër disa bashkëpunime muzikore, kë do të veçoj edhe pse? Dhe me tani numëroj 4 bashkëpunime, të gjitha me meshkuj, 3 janë reper dhe një është këngëtar. Po ndoshta do të veçoja bashkëpunimin me reperin Ellinel të Prishtinës, të Kosovës, për arsye se mënyra se si ai ka interpretuar atë është edhe gjys këndim, gjys recitim, kështu që është diçka unike edhe nga Ellineli dhe për vetë këngën, projektin që i kena punu bashkë. Dëgjo, rrim pak të Ellineli, sepse në mos gaboj, besoj do të kemi gati nga regjia Ellinel në një lidhje Skype live në Mos i Bjerë me Top. Hej Ellinel, përshëndetje, mirë se vjen program. Përshëndetje juve. Më thua njëherë, ku ndodhesh, ku je Ellinel, pse s'na erdhe sot në studio? Po, kam obligime të cilat s'ku mujtë milononash edhe ndoj të akullën pak të mu lidhë për mes kameres me juve, edhe kjo përshëndet. Ne të përshëndesim e të falenderojmë shumë e para njerë më lejo të të them që po e them publikirë sot se e meriton tek bashkëpunimi jytë me Alban Skënderaj, unë jam një ndër dëgjuesit që jam frymzuar. Dhe sa më shumë këngë të tilla, aq më mirë na bën. Ej, më thuaj një herë si u bëre ti me David Dreshaj bashkë dhe bravo, të shoh një herë që bashkëpunon me artista të rinj. O Davidi është një super djalë, është djalë shumë i mirë. Edhe është shumë i respektueshëm, është ndëtmoshëm më thonë ara. Aha. Edhe kena bashkëpunuar një herë me tekste, i kom bërë tekste. Pas tekste ka dalë një projekt i mirë, pse mos me bëu. Aha. Ellinel, si po të ecën jeta, karriera muzikore, ti ke intervistat shumë të ralla dhe unë po abuzoj pak në thonjë dhe po përfitoj pak nga situata të të pyës. Me qëfar po meret Ellinel i tani? Po me muzikë, po, shka më morë, tjetër shka nuk di. Përveç muzikës Ellinel, këto i dim. Ja, përveç muzikës nuk ka ndaj sen tjetër, edhe me familje, normal ajo. Okej. Dhe se që s'vle mu cek. Projekt i ri muzikor? Për cilin po vlasim? Për paske shumë atëhere. Je duke... Tip, treja prej me e vish muzikë ka me pas, nuk ka jo në finaj sferës tjetër, në ajsen. Po, për projekte muzikore, thash, po më thuaj pak nëse mund nga zbulosh sot, ke në një emër që mund nga zbulosh ekskluzivisht me të cilin po punon? Jo, realisht, masi edhe jemi në emision, e zbuloj që për shuze edhe më rastin, thash, për gjithë teleshikus të dëgjus që i kam prej Shqipëris që më kam përkra prej ditës parë, me thonë. Okay. Se Tironën e kom njëre në statistika e kom të parën gjithë. Okay. Për audiencë është fjolla. Pa. Jëmë të orë me një album solo e kom, bashkëpunimi i kom veç një me Albanin që u dollë, është Konga Pol. Okay. Edhe tjera bashkëpunimi nuk kam. Edhe del në fund të këti muj. Oh, super. Si do titullohet albumi? Gur. Ok, nice, mirë. Falinderit që u bashkova në Mos i Bjerë me Top dhe të urojmë shumë suksese me albumin të në të rrje. A, dhe falinderit dhe juve, ishte knaqësi që kesh mbi ju. Ok, shkëpusim lidhje me Ellinel dhe vazhdojmë pak me David, se ti mendove që ja hodhe kolaj. Ja, shkoj gjysë emisionit. Situatën më të vështirë, më të çuditshme, më të sikletshme gjatë gjërimit të një videoklipi. Po ndoshta para disa vitesh kur kam pas një këngë nuk e dua dhe që kam pas punuar dhe verzionin në gjuhën angleze I Believe. Okej. Okay. Aty ka qenë një moment pak më i sikletshëm se kam pas një flying scene, domethënë një skenë fluturimi. Është dash me litor me punu. Okej. Okay. Kjo më ka vështirësuar se pjesa e belit. Po, fund shpina. Fund shpina, domethënë është goxha sot do të që je i lidhun edhe vinë ata që janë profesioniste për të marrë me ato pjesë, është vështirë se jena njerëz, 5-6 orë me nejtë varur është problem. Pa tjetër, David i e single?
Po çfarë të them tash? Jam i fokusuar në karrierë. Jo, ti thua atë që është vërtet. Po nuk e kam një përgjigje. Do më thënë që nuk je single. Po, nuk thash asë po asë jo. Për para se të bëjmë një falënderim, më trego pak lutem projekte të tua, për çfarë po punon tani, bashkëpunime, sekrete, në një që mund të zbulosh sot ekskluzivisht në program, në Mos i Bjerë Me Top. Mund të them, mund të ndoj këtë detaj që e kam një bashkëpunim që është trio, edhe është edhe Don Fenom, okay, që e kam pas already një bashkëpunim me të. Aty do jetë edhe kjo femre e fomshme vërtet e Tiranës, okay. E Shqipëris, edhe qytetin po ta them. Po tani në Tiranë jetojnë gjithë, ose femra shobizi në Lushë nuk jetojnë. Nuk e di, edhe po bëj pak shako, po e kam edhe një bashkëpunim tjetër me një reper. Do më thanë, një kam edhe tre bashkëpunime tjera për këtë verë dhe një projekt solo. Mirë, David, për para se të falenderojmë, duhet të falenderojmë gjithashtu shumë rëndësishme partnerin tonë në program për dhe në jetë, sepse Dental Med Austria i rikthem buzëqeshjen njerëzve të thjesht mbi të gjitha, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, pasi çmimet që janë në Dental Med Austria janë për të gjitha shtresat e niveleve të shoqërisë, pra shtresat ekonomike. Po flasim, kështu që vizitoni Dental Med Austria, gjeni në zemër të Tiranës, por dhe me një follow aty në Instagram apo duke klikuar website-in e tyre mund të informoheni, mund të merrni në telefon dhe të lini orarin tuaj të vizitës për vendosjen e implanteve zirkon, për EMAX, për shumë pafundësisht produkte, mbi të gjitha një konsult për shëndetin tuaj oral, sepse është kaq shumë i rëndësishëm. Faleminderit Dental Med Austria dhe faleminderit super yllit muzikor David Dreshaj që ishte. Faleminderit për mikpritjen, për ftesën, për fjalët e bukura, për rëndinëllën që e kishim mësafir dhe më pëlqej shumë e shiova. Por ti mendon që mbaroj me kaq. Tani do të bëjmë një truk magjie, se me që unë i kam provuar të gjitha në media, të vetëm gjë që më ka ngelur është të ta bëj me David. Të jap lajme dhe të bëj magji. Tashmë unë do kërcash gishtat, ju do të shihni siglën e Mos i Bjerë Me Top, të koltu që do të zhduken dhe Davidi do të këndojë një prej hiteve të tij, por mos e largoni se kemi një të ftuar tjetër shumë interesante. Jemi reatuar, jemi sërish në Mos i Bjerë Me Top për të vazhduar pjesën e mbetur të programit, sepse tashmë do të kemi një yll, një superstar, një super sexy, por mbi të gjitha, përveç këtyre që ajo i ka dhe ja keni parë në Big Brother, apo në eventet e tjera televizive, apo bukurie, sot do mundohemi të njohim atë vajzën për te Big Brother. Zonja dhe zotrin, se na u mor dhe goja, s'ka që bukur sa je, Sara Karaj. Hello. Se të ngeli Sara kë vetëm.
Mirë se vjen në Mos i Bjerë me Top. E parë jam lejo të komplimentoj, e bërë shumë e bukur sot. Shumë faleminderit, Ronaldo. Si je ti? Shumë mirë. U riambientove me botën reale, e more veten? Patjetër, edhe mora veten shumë shpejt. Okay. Më shpejt se çfarë mendova. Okej. Okay. Sara, kush është vajza kaq e bukur që nuk e njohëm kaq shumë në Big Brother? Kjo. Përveç kësaj, në këtë pak për jetën kush është vajza? Unë jam një vajzë që kam shku në Londër në moshën 2 vjeçare. Jam rritur në Londër me familjen time. Kam paruar shkollën për menaxhim biznesi, jam marrë me modelingun, influencer, gjithashtu kam studion time. Dhe kjo është ajo vajza. Okej. Okay. Unë thashtë të shfrytëzojmë këto minuta, të shfrytëzojmë këto minuta televizive po, për të njohur personazhet përveç fasadës që ne shpesh faqim. Po. Apo aq mundet në rrethanat ku ndodhemi. Ke pasur ti një jetë të vështirë apo të ka përkëzelur fati? Jo, në përgjithësi un jam një person me fat, ta them okay. drejtën, por që kam pas vështirësitë e mia në jetë, patjetër që i kam pas, besoj që shumë njerëz e përjetojnë në një farë mënyrë një vështirësi në jetën e tyre, gjithashtu edhe un. Sara, nga bisedat e pakta në Big Brother, po dhe më parë, po dhe nga social media, ne dim që ti ke një vajzë. Po. Mosha e se cilës është? Mosha është 3 vjeçë gjys. 3 vjeçëm që ta kesh me jetë. Faleminderit. Shëndet, por nëse na lejon gjithmonë të futemi pak në privatësi, mund të na tregosh më shumë për marrëdhënien që solli në jetë këtë vajzë? Atëherë unë kam qenë e lidhur, kam qenë e fijuar me një mashkull shqiptar. Okay. Dhe normalisht e kemi bërë me plot dashuri Helenën okay. tonë. Por gjërat ndryshojnë pasi lindi, nisën debate dhe menduam që shikoj ne kemi dy fikcionime të ndryshme për jetën tonë dhe aty mbaroi. Por kemi marrëdhënie shumë të mira për vajzën. Për vajzën. Okej, okay, më pëlqen. Më pëlqen mesazhi që po jam sot në Mos i Bjerë me Top. Në më thënë thjesht nuk përputhesh, që ta më jo, kuptuat me kalimin e jo, kohës, nuk është se kam ndonjë arsye tjetër. Jo, ai nuk i përket botës së showbizit. Jo, jo. Okej. Okay. Unë jam më shumë tek ajo bota e showbizit, por thjesht mendoj që lindën disa debate ku ne nuk u përputhshim karakteret tona, nuk u përputhshin më. Edhe janë gjëra që ndodhin në jetë, por rëndësi ka që për fëmijën të bëjmë të pamundurën tonë, dhe t'i japim plot dashuri si do qof puna. Gjithmonë, po, më thoje pak, sa ta ka ndryshuar jetën t'i vajza? Komplet! Unë jam su që dashuroj dikë para vetës time. Aha. Ajo është, të më thonë, arsyja që unë bëj shumë gjëra për dhe hapat që ka marrë për jetën t'i. Okej. Okay. Sara, u bë temë highlights kryesor në Big Brother, Eriola përmendi që ti ke pasur një nga surprizat më të veçanta për mos në veçantën, të rëndafira nga qili, pa fërëndësish lule gjatë primit. Kush është kjo fanë si sekret? Unë mendoj që e kam zbuluar. Okej. Okay. I përket botës e shobizit? Jo. Okej. Okay. Dhe ka që mund të temë. Jeton në Shqipëri? Jo. Jeton jashtë Shqipërisë. Nëse shikon po bëj kështu, jo, që të konfuzoj çik. Është i bukur? Shiko. Un thash mendoj që e kam gjetur. E ke dëgjuar zërin? Mendoj që e kam gjetur. Okej. Okay. Por është i fancy mirë. Më duhet të pak kohë ta zbuloj. Po ti ke ardhur në emisionin Sara që njerëzit guxojnë, shkojnë dhe zbulojnë. Un kam wow. Tiri aty, unë po lëviz, janë gjëra që ndodhe live, të lutëm je pak të rëndafila. Falim deri, Giulio. Ta shi. Një rëndafil nga fansi jotë sekret. Wow. Dhe një tjetër. Okej. Okay. 3. Pritë, janë të gjithë për të. Qfarë erë të mirë paskën? 4, 5, mirë e dashi. Wow. 6, 7, 8, 9, 10, 12 rëndafila. Wow. Nga fansi ytë sekret që ne e kemi zbuluar dhe e kemi kontaktuar me okay. zë dhe figurë, sepse ti mendojnë që erë dhe këtu dhe doja hedhësh ka që letë këti emisioni. Wow, ta e pra njerë më thuaj të pëlqin të rëndafilat? I adhuroj, dhe erën që ka amazing, perfect. Ka erën të rëndafilave, po shedhë në i parfum aty? Jo, parfum nuk paska këtu. Okej. Okay.
Në LED wall-in në studio, në video wall-in, do shohësh një video mesazh nga fansi ynë sekret. Me zë dhe figurë. Presim pak sa regjia të jetë gati. O zot, o zot, o zot. Lumë si Sara për fanë, si së mëra mua ndojë fanë se sekrete. Ne mos të zbuloj akur. Wow, zavastuar që jam, o Ronaldo. Po, po, këto petalet rëndafilash janë sepse ti mendove që do ishtë në aqë pak. Janë nga fanë si sekret, i cili ka kontaktuar redaksin e emision, mua dhe më thënë personalisht, edhe donte të bënte këtë surprizë. Ky fan si vazhdon të me befasoje çdo ditë dhe më shumë, si ka mundësi. Dhe më saj që është tërësisht i dashuruar, marrëzisht i dashuruar me komplet shenjën tënde. Wow, okay, unë ndihem shumë mirë realisht. Shumë faleminderit adhuruesit. Shpresoj që ta zbulojmë se kush je edhe që të ti qartësojmë dhe njerëzit, sepse është bërë i qik... Legendë është bërë. Legendë kjo punë po, dhe unë realisht nuk e prisja. Unë e di po respektoj privatsinë e ti si që dhe ma kërkoj. Ti, okej. Okay. Ndërkohë që studio është mbushur plot me petale të rëndafili, të lutën ke një petale këtu mbi kokë. Po, okej, okay, e heqi, mund t'i lësh të rëndafilat në koltuk. Dhe ishin aqë mirë sa nuk... Me pyetjet. Sara, mbetim sërish në emocione. Kush ka qenë për ty momenti më i vështirë në jetë që të bënd të përlotesh? Momenti më i vështirë... Pa të njëri u mund këtë shumë, po këtë veqo e sot. Momenti më i vështirë... Nuk e kisha menduar. Mund të them që momenti më i vështirë ka qenë kur unë jam... kur kam lindur vajzën dhe mu ka dashë të punoj non-stop, sepse nuk doja ta lija punën time në mes për shkak të vajzës, dhe ajo ekuilibri mes vajzës dhe punës ishte shumë e vështirë për mua, sepse punoja non-stop ditën, pasta isha në një punë tjetër që do merja me vajzën gjithë natën, ajo ishte dhe vogël, o zgjoja shpesh. Dhe kjo ka qenj një sfidë shumë e madhe për mu, por thjesht me ka bërë një person më të fort edhe që të vlerësoj shumë e shumë gjëra. Okej, okay, jam shumë i lumtur që po bëjmë një bisedë të tillë sot në Mos i Bjerë me Top. Dhe bravo për iniciativen që ja del të rrisë është dhe një vajzë dhe të ndjekësh edhe karrierën. Po momenti më i lumtur besoj kjo për gjithë dihet kur e bërë nën, besoj. Pa tjetër që po, momenti më i lumtur ka qenë ky. Edhe rikthimi që po bëj në showbiz është një gjë realisht që më bën shumë të lumtur, sepse mendoj që e kam lënë pesë për një farë kohë. Në qoftë se do të rikthehesh në Big Brother VIP, çfarë do të bëje ndryshe? Do isha i çik më spec djegs, besoj. Sara, kush është banori më fallso aktualisht në shtëpinë Big Brother VIP? Një emër, shpejt e shpejt. Banori më fallso Sara. Sigur do ishim me spec djegs, një emër, shpejt e shpejt. Do të themi Nisa për shkak se nuk e kam pa, do të thënë, në shumë momente ajo është mangë realitetit saj. Kemi pas një moment kur pinim ose tequila ose do përgjigjnim pyetjeve dhe ajo vetëm u përgjigj pinte tequila, nuk u përgjigjte pyetjeve dhe shmangët jetës së saj reale dhe këtu. Kush e fiton Big Brother VIP? Kush e fiton? Un kam dëshirë që ta fitoj një femër mes Eglës dhe Hedit jam. Okej. Okay. Personazhi publik që të ka ngacmuar në Instagram pasi ke dalë? Nuk e mbaj mend. Fytyra po të rrethon. Fytyra jote. Nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Ka pasur. Kan qenë disa, po. Vërtet? Po. Këngëtar? Mund themi që po. Reper? E lej me kaq. Të Tiranës apo Prishtinës e lej me kaq. Tashmë mendon ti që kemi mbaruar, por jo, sepse tashmë vim tek një rubrik shumë e pëlqyer në një lojë brenda rubrikës në okay. Formatin Mos i Bjerë me Top. Unë do t'ulem pranë teje aty ku është plot me trëndafila të përfitojmë një pak nga ky fan si jo sekret. Tashmë këtu kemi disa fotosh personazhe të Big Brother VIP të këtij edicioni. Ke disa opsione, ose foton do ta puthësh, ose do ta grisësh, ose e njëron, ose e shkel me këmpë në të dysheme plot me trëndafila. E nisi me të parin, Babo Veshaj, Romeo Veshaj, do më thëmë. Romeo do t'jap një shtrëngim, okay. Sepse ka qenë, imi afruar ditët të fundit,
dhe kam ditë që me vërtet për jashtë lojës ka një zemër të mirë. Meriton një kiqi. Mos bëj xheloze Enisa, po. Po mund dhe sa largë çove. Gjithsesi me strandafilave ngelje. Heidi Baci. Heidi, zemër. Një dritë është një ditë dritë. Ilnisa Agolli. Grise, shkele me këmbë, puthe, çfarë do bësh? Nuk jam aq e keq, nuk i gris ato gjërat, po. Po i fut një palos. Po paketoj këtu që më kupton. Sara paketon Ilnisën. Roza Lati. Roza, Roza. Kuptova me vones, por do ta gris këtë. Ja. Kuptova me vones e Roza? Kuptova me vones, sepse momentin që unë kam hyrë në Big Brother dhe kam shpreh atë situatën me Meritonin dhe Inisën, Roza ka qenë një ndër ato që më ka thënë, shiko, nëse ti don të luash, ti pse nuk e përdor Meritonin si një, le të themi, një situatë që ti të shtysh në lojë. Por mendoj që ka qenë një këshill shumë e gabuar për një person që ti nuk ke afrimitet me të dhe ti thuash shko përdor një person që është ndërkohë në një lidhje, është shumë ulje dhe unë në atë moment nuk e kuptova. E kuptova pastaj dhe më duket një lojë pist dhe për këtë arsye më vjen keq që ajo ma sugjeroi mua këtë gjë. Okej. Dhe një herë i bërë shumë e bukur sot, faleminderit që ishe në Mos i Bjerë me Top edhe për të treguar disa detaje që nuk kishim njohur aty. Nga ty dhe pse jo, ndoshta uroj me shpirt të rikthehesh Big Brother. Tashmë jo. Në këtë kolltukun me shumë petale të ndafilash, ne po mbyllim rubrikën Mos i Bjerë me Top, e diell vazhdon. Pas pak vjen trotuari me një temp, o zot, do t'i dhe Sara, aty inshallah i den koha. Shihemi, mos e largoni nga Top Channel. E menduar, konceptuar, ideuar, e ngritur në shijet, dëshirën, aspiratat e autorit saj. Ljoha Dokitje, Ronaldo Sharka. Dhe sot ka bërë ca super divane. Dhe unë dua emrin e çdo divani. Unë do merrem vetëm me një divan. Ta nisë me divanin tim? Pa. Se kam një emër shumë bukur. Cili është divani? Kjo është divani i lojtarëve më të fortë që ka pasur në Big Brother, Ronaldo Sharka dhe Albinako. Gjithë të qëmë këtë? A. Kjo është divani, loja fillon tani. Po, mund t'i e dhe kështë. Me që kur nuk nisë për ne të dy. Loja sa ka filluar. Atere, profesor, qa emri do kishtë divani jotë? Se divani jotë ka shumë vlerë. Do thosha divani më interesant. Se? Sepse jam unë. Profesore, ose pas kam një partnerë shumë të bukur në krah dhe shumë të mençur. Faleminderit. Kira që që vjen rrallë, po me këshilla jo, shumë të vjeshme. Jo, që vjen shpesh. Unë kam divanin më të shtrenjt për të prezantuar tani. Oh. Është një divan shumë karaç. Graciano dhe Armela. Çfarë gjë ke më të shtrenjtë në trupin tonë sot, Graciano, se herën e fundit na shkatroi. Ka vetëm një pirs në një vend që po ajo varësia, çfarë gjë është? Kjo është dhuratë nga familja. Është shtrenjtë? Varse. Që më ke modesti edhe më vezdi, se ti më bërë në gjërat shtrejnëta. O Manush. Dhe duhet të lëvizhë me bodyguard. Diamanta në të gjërat. Po, që do në bëjnë, jemi nga 2 metrë, që do në bëjnë bodyguard, jemi vetë bodyguard. Graciano dhe Armila Shabi, letë që edhe i divanin, farë një divan këshu qiltërsie, se bëjmë galat me këtë punë. Njërë të më bukur. Tu do një do ndale, duha ndime në regjis. Janë tre quna. Shkum, i morëm te kushtari banjor. Ja, dhe gjithë të tre, kërkojmë punë. Një se keni aqër, nërgoni që kësi e shumë gjithë. Manush, kjo është divani me të futme, kutia pandorës. Se me të futme, si të që e ti lisë divani tërë? Divani kutia pandorës, pra me të futme. Ama leta, dre veta në minim. Një prezento që triva ta se janë qunat në të mjështë. Kemi dy super këngëtarë, Endrik Beba, është iftuar e jonë tashmoj që vjen shpesh në trotuar. Por herë të parë në trotuar, një prej këngëtarëve të rinj, por dhe jo të rinj, më të talentuar që kemi, David Dreshaj për e të parë në trotuar Manush, që e mora nga Mos i Bjerë me Topi, thashtë edhe pak në trotuar. Por e parë për ty, po unë e gjoja të këto balvena radio sa Erike atje, dhe kam dhe muzikë në... Thashtë trotuar, Manush. A, trotuar. Trotuar, thashtë. Dhe gazetari i kriminologjisë, i kronikës së zezë, i cili arreston kriminelës. A i ka marrë një këthes, se i ka shpikur një loj gazetari që asë një se di. A i ka përzirë kriminologjisë me rozën.
Rozalatin. Çoğu gazetari, si quhet kjo gazetari? Rozalatin. Rozalatin. Jo, Rozalatin, jo. Rozalatin. Si quhet kjo gazetari, Alice? E kuqerrem. E kuqerresin. Atëre, pa u mërkon, nisim trotuar. Vetëm se kemi bërë një gabim, ndoshta Alice ka dash hulur te Graciano, se me një Graciano që kishte në shtëpi nuk ecë si mirë. Jam kurioz si mund ti. Ne jemi vendi i demokracisë dhe mund ta bëjmë të këmbim. Jo, jo, jeni një... Jo, jo, mirë jemi ne këtë i të lekët. Erda, kërë gazanë me mua, së tomë si të lekët. Një sekundarë, së mirë jemi këtë i simit të këmë. Jo, jeni mirë, a, një po që më thuje? Ti ke ullur lisi imi disë dukëngtarve, sepse ta këndojnë, ndërsa lisi ta këndojnë. Kje pra si shumë jetë. Ta këndojnë! Po. Këndojnë duke ta këndua. Atërë, në fut pak në temë kjo, dhe me që celularin të... Po, po, jo, celularin të apo të lezoj një sondaj. Ah, oke. Kemë bërë një sondaj në faqën e të djelës. Departamenti sondajëve? Po, jo, unë, departamenti... Klute, mështë. Po, si, nuk mund këtë departamenti sondajëve, sot e oqe. Në katër veta që marrë rogat, jo, sotri. Jënë si, klute. Qatë të? Tu e s'pollet, bëmi serios dhe të marrë veten. Ne kemi vendosur marrë shkase dhe nga komentet e shumëta në rrjetet sociale ku krahasojnë lojën e Egla Cenos me fituesi në fuqi të edicionit të dytë Luiz Eli. Po. Dhe thamë pse jo këto komente, këto opinione të qytetarve që komentojnë lirisht në social media, ta sillim në trotuar dhe të bëjmë një diskutim mes ish banorëve që kanë qenë aty, por dhe personalitetet të tjera të medias. E ngarkuar, profesor, qëndron një krahasimi midis Luiz Elit, fituesi të edicionit shkuar dhe Eglës të këtij edicioni. Çfarë lloj lojtaresh kjo Egla? Çfarë karakteristikash ka filluar të ketë në sytë e publikut? Po, unë mendoj që është tepër energjike, lufton kundër gjithëve, do të jetë e vetme trim në luftë dhe mendon se në këtë mënyrë arrin qëllimin e saj. Duke luftuar të gjithë, mendon që i gjithë publiku është me të, në vend që të jetë me kundërshtarët e saj. Dhe edhe në atë nominimin që unë e quaj emërtim në Shqip, që u bë këtë radhë, ajo faktikisht nga publiku rezultoi që nuk ishte humbse, por ishte fituese. Pra, sjellja e saj ka treguar që ajo ka sukses. Nuk e di në mund ta krahasoj me Luizin. Luizin, sepse kanë, po themi, dinamika të ndryshme dhe karakteristika të ndryshme. Po ja, ne këtë mund ta shohim, këtë mund ta shohim si pyetje. Pse komentuesit e shkruajnë New Luiz Eli? Se unë kam parë shumë komente që e bën këtë gjë. Pse mendon ti Luizi këtij viti e quajnë ose New Luiz Eli, pra Luizi i ri? Pse mendon që e quajnë Eglën të tillë? Është pse e mendojnë, pse mbase ata e shikojnë si fituesin. Pra, duke menduar që ai fitoi, mendojnë që do fitoj ajo. Unë nuk e di do fitoj ajo, po jo, sepse nuk mund ta parë shikoj, ka rrugë të gjatë. Por faktikisht ajo është faktorizuar shumë më tepër se tjerët me sjelljen e saj, që dikush mund të quajë shumë të keqe, kupton, sepse shan bën vërtet të tjera. Po kjo e ka bërë që të vihet në qendër të vëmendjes. Dhe qëllimi i saj kjo është, vihet në qendër të vëmendjes. Këtë në Albin e mund ta diskutojmë pak të. Çfarë do lojtarësh kjo Egla? Ti e ke njoftur dhe nga afër. Ka dalë dhe hapur publikisht që mbështet lojën e Eglës Albi. Për të tjera. Unë Eglën e kam mikesh prej 25 vitesh. Kemi punuar bashkë për 5-6 vjet në një televizion tjetër. Miq shumë të mirë. Por unë doja ta korrigjoja emërtimin ose etiketimin në fenomen. Edhe vjet që u tha për Luizin fenomen. Luizi ishte një lojtar i jashtëzakonshëm patjetër, edhe kështu do quhej edhe Eglën deri në momentin që është një lojtar i jashtëzakonshëm. Se fjala dhe emërtimi fenomen bëhet fjalë për njerëz që shpikin në një vaksinë kundra kancerit apo dikush që i jep një deklaratë sensibilizuese brenda një formati, gjë që e bën edhe Vladimir Putin të reflektojë dhe pastaj as i më thonë i jep dorën Zelenskit dhe pushon një luftë. Kta unë i quaj fenomen dhe bën një lojë fenomenale. Unë i them, si më thonë, lojtar të jashtëzakonshëm patjetër. Do të thënë, mos eksagjeroj me fjalorit. Po, patjetër. Këtë gjë e kam thënë vjetër për Luizin, dhe pse si më thonë, kam qenë e kam mbështetur lojën e tij deri në fund fare, sepse ishte më jashtëzakonshëm brenda saj. Shefa Eglën ti të avantazhuar në raport me tjerët aty? Patjetër. Unë të gjë kam nuhatur që në fillim dhe kam thënë brenda shtëpisë, në një pyetësor që u bë aty nga vllai i madh, kemi qenë gjithë në living dhe thashë që për mua ky mohabet ka qenë para një muaji. Për mua fituesja e këtij edicioni është Egla Ceno. Pa ndjesë shumë me çudi, kujtun se bëra si qok. Po absolutisht jo, dhe unë e them me pa frikë që ky vit është viti i grave. Edhe dyshoj edhe shpresoj që fituesja do jetë, si më thonë, një grua apo si themi një femër, patjetër. Çka ka Egla më shumë ndoshta se gocat e tjera, me që porim brenda gocave? Egla është unë e kam etiketuar si një F16. Kështu është ajo. E kam thënë këtë gjë. E di çfarë. Po po, ajo e ka tamam tipologjinë e saj aty në, si më thonë, në garazhin e krevatit të saj. Niset për sulm, tamam bën edhe goditje satelitore, fiks në shënjestër dhe
të razon të gjithë situatat e shpisë Manush dhe një personaj kontravers e ftoht, sa që neve si banor e kemi diskutuar, kemi dhe Endrikun këtu, edhe me banor të tjerë që në momente të tilla edhe në raste edhe specifike, ai ka pas dhe kështu momente kështu shpërfytyrimi, ku provokoi për shkak nga meritoni, apo ka pas për shkak momente edhe me Julin, po. Po, ndjekur fazat e lojës asaj gjithë. Neve dyshonin fillim fare që ajo shpërfitëroi dhe si më thon thonin dhe me njëri tjetrin që kjo kështu ka për ta humbur këtë lojë, por gjatë rrugës ne kuptuam që ajo loste shumë ftohtë dhe shumë gjak ftohtë. Endriku dhe Elisi, do doja një koment për këtë që po diskutonin. Edhe un jam në të njëjtin mendim me Albin, edhe pse un me Jeglin kam pas një super marrëdhënie, le ta themi këtë, kam pas marrëdhënie shumë të mirë me Jeglin dhe Jegla nuk është ajo që bën. Pra sipas meje Jegla nuk është ajo që bën sepse Jegla e ka të gjithë. Kur se ka dalë ky debati ka 7 karaktere, ka 7 karaktere dhe unë e kam thënë, Jegla ka thënë vetë këtë gjë. Po pra, e ka thënë vetë dhe unë e kam thënë, Jegla nuk ka 7 karaktere, ka rrejt aty. Jegla ka 100 do nxjerrë dhe 127 apo 147 karaktere tjera. Është vërtet ajo që tha Albi, pra fillimisht dukej sikur shpërfytyrohet. Edhe me forcë Aldi është se ti. Edhe Aldi është lojtare mirë, por unë mendoj që Jegla ka atë natyrën e vet dhe ka qenë konstante gjatë gjithë lojës, nuk ka pas devianca. Pra, ndërsa Heidi ka qenë njëherë kështu, njëherë ashtu, por janë të dyja, unë i shoh të dyja lojtarët forta dhe shoh çmimin e shoh mes nëse do jetë gjithmonë viti grave, siç gjithë po themi dhe gjithë kemi dëshirë të jetë një grua, unë e shoh mes Heidit dhe Eglës, por do të doja që fituesja dilte Egla. E kam thënë shumë fort kjo që po themi sot, ë? Sepse po ma bëni dhe mund dorë çik mendjen. Se unë mendoj të fort, po them edhe Riola duket sikur ka pole goca është forta këtij. Endrik, unë mendoj Egla faktikisht më kujton një intervistë të Salvador Dalit që thoshte për veprat e tij, un krijoj çfarë shon në ëndra, domethënë janë gjëra që thjesht më vijnë në kokë dhe më pas vlerësuesit e artit, kritika e të tjerët fillonin dhe pomponin dhe thonin që ishte diçka shumë e stërmadhe. Dhe unë këtë besoj, domethënë që është diçka e cila është thjesht e pompuar nga kritika ose njerëzit që e shikojnë. Nuk më duket kaq lojtare fort dhe sidomos fjala fenomen fare, më duket një njeri i cili në luftën e saj është shumë transgresive, arrin në vulgaritet dhe nuk besoj domethënë që në fillim nuk e kam besuar që duhet të ishte fituese, akoma nuk e besoj që duhet të ishte fituese. Ka shumë lojtarë aty që kanë një kauz më të fortë. Këtë mendoj. Pra, ka, domethënë doli një zë që mendon që nuk është Egla fituese, se u duk sikur ishim unilateral. Nuk po këtë, nuk po themi që është. Për ta saruar panelin e shkretës së asesorëve. Ne diskutojmë jo. Ne sa deri tani patjetër. Ai jo zakonshme unë do bëja veçan. Pra Egla është madje po duket ky duket si Big Brother që s'ka një Luiz në kuptimin e shkëputjes. Manush. Sa pole, Egla patjetër është rëndësishme. Po rëndësishme është. Eriola e rëndësishme është, Ajdi e rëndësishme është. Gjithë janë rëndësishëm. Gjithë janë rëndësishëm. Nuk është edhe Francesca? Ragongu. Po, Francesca. Bëj një pauzë të lezetshme sepse ky tani ka këshillat më të vëra në jetë dhe kam dëgjuar 20 njerëz mbi shtëpi që po ndrojnë shtëpinë këto ditë. Mos pyesni mua, dëgjoni çfarë thot Ronaldo dhe besojeni atë. Dhe kur ndrohet shtëpia, patjetër kemi nevojë, por dhe kur nuk ndrohet për produktet e reja elektroshtëpiake, tek Ozon pranvera nuk vjen vetëm me ulje, por dhe me 0% interes për 12 muaj. Ndaj mos e humbisi mundësinë nga data 22 deri në 31 mars. Mikroval Elektra 20 litra për vetëm 550 lekë në muaj, pra po flasim për blerje me koste. Lavatriçe Elektra klas A2+ për vetëm 1840 lekë në muaj. Frigorifer Midea kombinat me ajër për vetëm 3340 lekë në muaj. QLED Samsung Smart TV UHD 4K për vetëm 5750 lekë në muaj. Shijoni pamjen më të bukur sot dhe paguani në Ozon Electronics dhe ku mund ta gjeni lehtësisht në mbikalimin Astir, Ozon Electronics në tregun elektrik në Xhamlik, pranë tregut të Medreses, si dhe për të gjithë të apasionuarit pas blerjes online, vizitoni www.ozon.al për blerje nga çdo cep i Shqipërisë. Bravo Ronaldo, dhe me që ti doje ujra të nakatosura, vjen personazhi që na ka thosur ujrat. Anaj dy një dashur, takohet me Manush. Tani përpara se provokosh ikën filma. Përpara se ta provokoj atë që di gjithçka për Big Brotherin, më thonë za se i rritet mendja. Do të thajë idea unë nga java kaluar. Për të sqaruar diçka për publikun, pra stafi i trotuarit kur kontakton të ftuarit,
nuk pyet jemi këtë apo me atë, pra është një panel krejt rastësor. Po, patjetër, pse mendoj që duhet të bërë ky sqarim për ta bërë sqarim për publikun se fillojnë teoritë konspirative pastaj. Anajt, mirë se erdhe. Egla Seno. Manush është kënaqësi. Egla është Luizi i edicionit këtë sivjeçën të Big Brotherit, po apo jo? Mos kemi eksagjeruar duke Jo, nuk e kemi eksagjeruar si njëri që po sakrifikon shumë nga vetja për të qenë një, le të themi, një protagonist i fortë i asaj shtëpie. Është njëri që sulmon nga të dyja frontet, sulmon pa Doreza, Harry Ulin, Harry Romeon, Harry Aidin, duket sikur bën shok brenda shtëpisë, por që i shkërmoj shoqëritë dhe gjërat nga dita në ditë. Është një njerëz që unë e kam postuar në rrjetet mia sociale jo më larg se para një dite që është kryefjala e këtij Big Brother. Kështu që për mua Egla Ceno është Big Brother këtë vit. Shumë vërtet. Kjo është më nuk është. Kjo është më për te. Kjo është më për te. Është për te në mënyrë. Manush po pasi e dha thoi shoku i vet aty që s'po bën gjë. Jo, shihë. Anajdi. Kjo është provokim mos bëj këtë kurt. Anajdi, këtë vit duhet ta mbroj dikon se çdo vit merret. Unë nuk kam thënë që nuk kam përcaktuar akoma asnjë fitues deri në këtë moment. Por që era erës aty dinamika ndryshojnë, do më thënë gjej një Romeo në fillim që gjithë mendoni që nuk ditë luaj, nuk ditë bëj, por që në janë nga java një afë, nga të regon që dhe ditë luaj dhe di të marri vendime. Loj, gjejmë një Francesca kur fut gjitha në më hyri, kjo do dali, si to që jindhe që dalin, por që ka marri në pozicion shumë një loj. Do shkoj të jetë njëri me që Ronaldo e përmëndi, Ha? Urdra? Jo, rego. Jo, goca ndajt çik nga ty se është gjithë me ty. Okej, mam i bëre magji. I magji gjithmonë gocën. Fal, fal, jo që se nuk i kanë dot planet. Peshaka. Do shkoj te ti, miri, bën një lojë që është në mindsetin tim pak shumë e ndershme. Loja Big Brotherit është këtë vit është shumë e zhurmshme dhe nuk është momenti, kam përshtypjen apo mënyra më e mirë që ai ka zgjedhur ta luajë. Që kur dy njerëz zihen ai shkon dhe do t'i bashkoj, do t'i pajtoj. Shtëpia ka filluar ironizon tani pak me këtë shënjet miri. Edhe Ose si duket këtu brazi sikur akoma s'ka arrit kulmin mo, se ti mendon që arriti kulmin tani do zbërthehet nyja? Jo, ta kja vës tjetër prap një kulm tjetër. Të marrim një këndvështrim ndryshe. Me këtë rast përshëndesim gjithë shqiptarët e Malit Zi që janë ndjekës besnik të programit, po si shihet Big Brotheri Egla në këtë rast? Në Malin e Zi. Fatmirësisht edhe Malzi i ndjeket shumë, në Tuzë konkretisht ku jetoj. Unë nuk e shof Eglën fenomen. Në shof lojtare shumë të fortë, ajo është pa tjetër një karakter shumë i fortë, edhe në qëndrim, edhe pa full, ajo duket statike, duket shumë karakter mbizotrues, po... Më përqenë që edhe Malzi dhe vetën e ndjekin dhe... Ti e nga Uqini, zë në Uqini tje? I Tuzit. Jo, e ke pa Uqini që kemi pasë gurën popullore? E kemi tundur duke e djelën e Uqini. O, ka qenë një nga perlat e të djelës, manush. Ti cëllën e kemi Uqini? Ka qenë, unë kam maman. Në ndjerë me Uqinatë, po kalin, gjyqja kalin kalat Uqinit. Ajo që keni bërë me grupin, me asamblin, ose ku e di unë si më përqeo dhe mesaj jota të ditë në fakt. Ka që një nga perlat e djelës kam përqinit. Në shumim e që të knaqët kjo nënat prindrit në përshpia. Manush, të lutem një ndërhyrët vogël, me që jemi të këperlat e djelës, anaj di javën e kaluar, ka bërë një deklarat, të më vuaj se... Ku, këtu? Po, në trotuar, për Romeo Veshaj, i cili tha, literalisht, që zdi të lidi dy reshta, ose zdi të lexoj dy reshta. Nga departamenti më thonë po ashtu që ka pasur shumë mesazhe kërcënuese për Anajdin nga fansat e Romeos, po madje disa prej tyre thonë që Romeo merr fam duke komentuar Romeon ose Luizin ose Ilir Shaqirin ose Donala. Po tani për sa kohë këtu nuk shprehemi dot për parlamentin, për Big Brotherin flasim, kështu që nuk mund ta përjashtojmë dhe Romeo. Një nga ato që pikat e tij dota kanë përshtypjen që është leximi i rrjedhshëm edhe i qëndroi kësaj se s'kani gjëtë jarë zakonshme, unë për shumë nuk shof mirë në gjyrat, ka dikur që ka probleme tjera, po sërë që... Edhe drekat gjatë e këtë fillut kesë, ku që sot për drekë, se në vënove? Nuk mlam fansat që ty janë doqenë. Ama le tani, se ka pas drekë gjatë sot. Atere, me që jemi në fund të kësaj pjesët parë, dhe këshillat në isirë gjira së fansa, gjira me pa këshillat e shante klerit lutëm, rato ke këndyt, po mjen dhe një koment për... Situatë se ky është një Big Brother po shohësh me çuna. Pjesën e dytë do të rëndisë, do fus një bashkëpunëtore. Ta bëta një koment apo pastaj? Duke shkuar tek Shande Kleri. Okej. Okay. Atëherë, një koment për temën. Okej. Okay. Atëherë, po flasim për Eglën në këtë rast. Për Eglën nuk unë nuk jam person që e preferoj lojën agresive.
nuk më ka pëlqyer asnjëherë. Tani kthehemi tek sekretet e pastrimit perfekt me zgresatorin ton Universal Chantecler, i cili është një mrekulli e vërtet për të larguar të gjitha njollat, të gjitha papastërtitë, yndyrat e pakëndshme dhe çdo gjë tjetër që mund të kemi probleme në divanet apo rrobat tona. Përdorini me shumë siguri në veshjet tuaja të preferuara, duke i bërë ato me të njëjtën freski dhe shkëlqim. Marka e njohur 100% italiane Chantecler ka shumë vite në treg me produktet e saj, duke filluar që në vitin 1900, duke qenë që njihet edhe si viti i themelimit të saj. Cilësia dhe përgjegjësia janë dy koncepte bazë për Chantecler. Kjo markë ka garantuar gjithmonë vetëm produkte me cilësi të lartë, si rezultat i kërkimeve të vazhdueshme shkencore dhe teknologjike, si dhe procesit të vazhdueshëm të zhvillimit të saj. Cilësia, autenticiteti dhe efektiviteti janë tre vlerat që i dallojnë këto produkte. Zgresatori Universal, i cili fal formulës së tij super të fuqishme, heq yndyrat, heq njollat dhe pastron tërsisht të gjitha njollat e papastërtive, madje edhe ato më të vështirat nga të gjitha sipërfaqet. Ideale në pëlhura apo edhe veshje. Spërkatja speciale e zgresatorit Universal Chantecler ju lejon të arrini në pikat më të paarritshme pa e kthyer shtëpinë tuaj përmbys. Zgresatori Universal punon në mënyrë praktike, komode dhe shumë të shpejtë. Gjithashtu, zgresatori Universal me bikarbonat ka një formulë të veçantë të pasur me bikarbonat, i cili siguron pastrim brillant dhe pa lënë shenja. Është i lehtë në përdorim dhe shumë efektiv. Bli tani këtë produkt dhe përfitoni një pastrim të shkëlqyer mbi gjithçka dhe kudo. Mund ta gjeni në pika shitjesh në vendin tonë, në markete, supermarkete dhe do më falenderojeni më vonë sepse është pastruesi perfekt për shtëpinë tuaj, për rrobat tuaja dhe për çdo gjë që përmenda më lart. Dhe kush thot që gjira e ka theksin si të kosovarëve? Kjo shipe, shipja më artistike që kam dëgjuar, është vërtet profesor? Është e përkryer, nuk e di që është kosovare, tash e dëgjova. Me vërtet? Ne kemi bërë një miksim. Po se e myslim shyrit, se kështu e ka qytur vete. Po pra, ishte diçka në këtë pjesë të parë, pjesë të dytë në trotuar. Rikthehemi këtu me shumë dallavere të tjera. Me debate, ti qendroj me ne. Ja ku jemi trotuar pjesë të dytë. Tani vjen edhe ca element të rinj që pasuroi situatën rasti Sara Karajt, mirë dorë të vitë presim në trotuar. Gocën e Big Brotherit. U bëre 10 ditë sa u bëre që je ja shtëpis me mikrofon. Po, më pak, besoj më si pak. Si është kjo jeta post Big Brother? Shumë mirë, më kanë prit me shumë pozitivitet po? Njerëzit dhe po shijoj. Çfarë të mungon nga shtëpia? Gjithçka. Që do të thotë? Ka qenë shumë të mirë aty. Do mungojnë shumë ato debatet. Dhe Galina Dragoti, e cila u bënua pak se e keni parë çfarë buzëqeshje ka kjo vajzë së fundi? Ka buzëqeshur pikërisht nga klinika e Dental Med Austria. Gjithmonë duhet i kushtoni shumë rëndësi shëndetit dhëmbëve dhe buzëqeshni me Dental Med Austria duke bërë zgjedhjen e duhur. Nxini çik më shumë. Ah, kjo është për kluri këtu, ja. Mamos, më fal. Lutem. Asnjë nuk e ka kuptuar. Po them asnjë. Papshiun e Eglës. Të shtimën. Qa është e? Qa është? Po të rogë zosh, e ka vetë do me thonë e brënda. U që qa? Se nuk dhe të gjumë do të me të e? Kër i të shtinë të rozës, a i ishte, a bënte apqiu, a kupton? Dhe po të rogë zosh, them, ajo ka do me thonë e brënda. A i të rogë zojmë? Ap? Po, e fillon nga najdi. A? A? Ap. Jo. Oh no. Po më drejt, jo. Jo. Ti zotëri autor, ti je shumë i dyr. Jo, un jam autor, moderatori i tij moderon situatën. Po bën mu kështu, situata është të pa. Ja, le të bëjmë serioz, Manush. Hajde. Nisur nga deklarata e Eglës, siç e thash në pjesë të parë, secili do të rrëfej eksperienca personale, një fenomen global që mos e fumi erdhi dhe në Shqipëri të bëhet televizie. Të flasim për eksperienca personale që mund të kenë pasur tentativa për afera seksuale në punë. Le ta nisim me Albinakon. Afera seksuale Albinakon? Po. Secili eksperienca portalet nëse Albinakon. Ah, titull. Po do na bëj titull, e kupton, po. Jo, do flasim të gjithë. Ja, shumë mirë atë. Kujdes, ja ke lujt njeriu në Albi, ta bëjmë pyetje ndryshe, ja ke lujt njeriu vllaç kon ambientet e punës? Unë nuk kam nevojë t'ja luaj njerëzve, as pak duke spekuluar mbi punën time, kupton, sepse ndonjëherë qoftë mund ta them nga një përvojë e së shkuarës, njerëzit dhe mund të jenë vet ofruar. Po ty ta kanë luajtur? Ta kanë luajtur? Sa sa ja, janë vet ofruar? Po.
por mund të ka qenë në raste shumë shumë të ralla, në shkuarën si e ndjerë kur të janë vetofruar seksualisht? Nuk mund ndjesh as pak mirë dhe as pak superior kur njerëzit ofrohen, si më thonë, në kombin diçka, sepse puna është ofrohen për atë që ti ofron, si më thonë, si njeri, si shpirt dhe si mendje. Kur ti ke një pozicion pune, është njështë si kur ti ke dhe para dhe ke gjerë për t'i ofruar. Se tema është delikate, ja? Lutën, lutën. Nuk është është një situatë që të bëndi eshë mirë. Duke folur se cili realitetin, japim dhe mesaje. Dhe pa tjetër tema është shumë delikate. Pa tjetër. Ta... Po, anaj, dalbinar, po, anaj, po. Ta kryzojmë pak, është një vi shumë e holë, Manush, që sepse ka dy anë medalja. Me anë pare medaljes është kur njeri u ta bënd qartë troqë, po e deshe këtë punën, duhet të ofrosh diçka. Në gupton, dhe kjo është shumë shëmtuar dhe shumë e dështuar apo perverse nga ana ti që thot. Ana tjetër e medaljes, Manush, që nuk mund përcaktosh dot, është që nga një diçka mund të lindi dhe një familje. Në kupton? Gjithmonë njeriu kur niset, nuk niset me idenë për ka njerëz që bëjnë dhe sport këtë gjë dhe unë nuk i qas fare afër vetes mendimet e këtyre. Unë për vete punoj me një kompani që kam rreth 500 influencers që janë 99% gjinisë vajza, dhe duhet të jem shumë i kujdesshëm komunikim, por që ku e di unë ku ndahet kjo vija e holl tani në punë që po e ngacmon seksualisht apo kene i pëlqim që mund dalësh me një dark apo mund bësh një date apo nëse përfundon me ca fëmijë. Është mënyra si si komunikon, po, dhe mendoj që mendoj që është diku anaj dhe është edhe gjë të thuar që po deshet këtë vendin e punës. Është mënyra e komunikimit. Janë dy medalje, pra që do nisë medalje, ose do nisë. Medalja më parë shumë. Të pyesim Gracian. Sara ka ditën e ngjeshur, ishte ke Ronaldo. Po e presin një gjë tjetër. Ti marrin një koment dhe ta përcjellin me dorë trokitje siç i ka ide Sara, lutem. Për temën. Qofse ke një opinion. Për temën atëherë un jam rritur në Londër, besoj se gjithë e kanë marrë vesh tani edhe atje funksionon pak më ndryshe. Ti me origjinë shkodrane je? Jo, me origjinë jam nga Kruja. Nga Kruja, po se ke folur shumë se shkodrane pak. Ma thonë shpesh të gjë për ju. Duhet tipike shkodrane. Po pra, ke pasur një shok më nosh. Do të thonë kështu, atje funksionon ndryshe, ti do çosh CV-n, janë gjëra shumë më profesionale. Ekziston atje ky fenomen në një kulturën e tyre për shembull? Deri tani unë nuk e kam pas një eksperiencë të tillë atje. Janë më profesionale atje, janë shumë ndahet atje, kush është mazi dhe për takime mundohen ti bëjnë në ambient publik. Po, që mos kanë keq kuptime. Dhe gjërat janë bërë, domethënë, gjërat bën në emailë, në gjëra profesionale që çdo gjë të jetë transparente, kështu që nuk mund të komentoj. Sara Rosh që erdhe sot tek ne. Ne turojm sukses. Me një dorëtrit të përcjellim dhe turojm karrierë të këndshme. Faleminderit Sara. Largohesh. Merë mikrofonin. Da, le këtu ska. Ska problem. Kështu që bë një mini sfilatë ku i di. Sa pylli është, mano, sa pylli. Sara, shumë simpatike dhe sot me të vërtet na kënaqi, domos ke rubrika jote sot ke pëlqyer. Po, Graciano. Graciano, për temën. Ecim. Unë se kuptoj njërë që ka të keqe këtu, se gjdo njëri pravan. Besoj pëse shkuna jo të nda që pranam për të futur në atë vënd pune. Jo, se, thënë, po duash jo. Tani me zorë atje nuk të kap tjetër, gjithë e pravanjë për të thënë ditë shka. Po, ama ta privan mundësin e punës, nëse aji të dëmarësh punën vetëm në të mjërë. Ka që të tjera, kjo, mund të shkosh me punë tjetër. Në përëndim ka ligje në cila ti nuk mund t'i thuash as koleges ose kolegut, për shembull, po marrë një rast mirë mëgjes bukuroshe. Po, janë të një andë e komplimentë të profesionale. Kjo dhe ishte problem, se këtu, zemra, zemra. Po, bra, këtu doja me dalë, Manush. Ka të me fjallorin e Shqipës, po. Ne jemi qik, gjithmonë kur merren ligjet apo kur studiojnë situata, themi ne në Amerikë është kështu, po jemi kultura ndryshme më vllaçka. Në Amerikë dënohesh nëse ti urinon afër një shkolle, qoftë edhe që shkolla të jetë mbyllur, dënohesh për pedofili. Më kupton? Dhe shkon kokët burgu dhe nuk del, po del mas 40 vjet. Domethënë kemi një kulturë ne, jo ne brenda kulturës tonë, tani brenda kulturës tonë ekziston dhe pedofilia dhe nga fmijë seksuale dhe gjithas në fundit njerë të jemi gjithë. Në lagje. Po flasim nga smosh në trafik. Nga smosh në bëmi në punë. Ne po flasim nga shantar seksual. Po pra prandaj këtë ndaj një gjërë të se janë dy gjëra shumë të ndryshme. Ne jetojmë, se tani jetojmë një shoqëri që gjithë e dim që anë ndodhë dhe që anë nuk ndodhë. Pakte në 5-6 vitet e fundit, prokuror, gjyqtar, njerës të medjas, bëjnë santajet frikshme seksuale. Pra i santazhojnë vajzat deri në atë pikë sa që vetë vajzat kanë frikë të shkojnë të atakojnë apo të dalin përpara. Dhe prap po e rikthehem deri jo nuk se nuk duhet të shprehem gabim për këtë, por
këte e bëjnë sepse dhe kanë marrë favore seksuale, e theme ke shardhje këte, ama dhe kanë marrë... Ka dhe njërës që e përdorin si gjë. Ka dhe njërës që e përdorin si gjë. Se nëse nuk do t'ishte rastë që ata i kanë marrë favore, nuk do t'ishin një dosjele ashtu. Ka është puna asaj me së mundin që... është më mirë ata parandalosh se ku shkon deri aty pastaj vetë kurohet duke se u ke marr fund. E rëndësishme mendoj unë është që për vajzat e reja që bin pre e këtyre provokimeve ose ngacmimeve, mendoj që duhet japim një lloj mesazhi që ka bot edhe për tejat asaj punës dhe nuk duhet gjithmonë të jesh aty. Jo, ta bësh atë po. Sepse në fund të ditës ti ja cakton vetes tënde limitet e tua. Ti e çon veten ku do ti. Ka edhe diçka, është kjo dinamika e superioritetit dhe inferioritetit në punë, në momentin që një epror e ka kaluar cakun e vetë profesional, nuk ke pse të jesh gjitha vajzat e vogla dhe jo vetëm, nuk kam pse të jenë më në atë petkun e inferioritetit, por kanë të drejtë që të mbajnë qëndrimin e vetë dhe njerëzit këta agresor fillimisht testojnë, blejnë dhe sa mund të shkojnë. Ka gra të burrave, do më thënë të, që bëjnë të njëjtën gjë me kolegët e tyre dhe i shantazhojnë që të vinë edhe në burrin. Në të dyja palët nuk është as pak normale. Se tani ne na katosët gjë se ne gjithas si kuptojmë. Jo, vërtet në këtë terren që ne jetojmë, unë personalisht njoh histori që këtu ka dhe nga këto histori të Rosi jetojnë në 2 gramë një burr në një shtëpi dhe i marrin dhe kolegët e tyre. Mbaj pezu këtu. Shantazhimin e Elisi ti ke filluar biznesin. Kështu që unë po. Dëgjoj këshillat që ti e pranon Rosharja në fushën e biznesit. Prandaj është dobësuar ai se biznesi ka halle, por që mos që ti kursesh të halle urgjent tek UBA Bank, sepse tashmë dihet se ofertat më të mira për depozitat i gjejnë vetëm në UBA Bank, duke nisur me depozitën 12 mujore, 18 mujore dhe ato 2 vjeçare me normë fitimi deri në 3.9%. Përpos depozitave, çdo klient i UBA Bank mund të përfitojë nga lehtësirat e ofruara me financim dhe shërbimet e ofruara përmes internetit mobile banking. Mbetet të zini vetëm hapësirën kohore që dëshironi dhe të vizitoni degët e UBA Bank në Tiranë, Durrës, Shkodër, Fierë dhe Librazhë. Kështu që të gjitha të mirat i kemi. Tani, temat e trotuarit për sot dolën. Çfarë është sondazhi më i fundi shkencor që ke bërë? Sondazhi më i fundi shkencor është a duhet të heqë dorë anajt kaloti nga komentimi Big Brotherit? 70% mendojnë që po, ndërsa 30% mendojnë që jo. Atëre, me që jemi këtu, jo, sondazh brënda sondazhit. Duhet e që po, apo jo, duhet e që dorë, jo, një sekundë, se jemi dy vetë atë. Këtë sezon, sezonin tjetër, bol, ma të bashkë bajatë. Duhet e që dorë? Po. Duhet e që dorë? Unë them jo, unë mendoj që anajdi është 20% mund të japësh? Ti si mendon, duhet të heqë dorë? Po, thë ti. Unë them që nuk duhet të heqë dorë, se ka shokun brenda ti bëj çik PR. Albi, duhet të heqë dorë Nedi nga komentimet? Ai është një zë që duhet zgjuar. Kur flet ai zë se flet partia, kështu që duhet zgjuar. Kjo ishte me kujt shumë fort. Jo, jo, Dragoti duhet rije Najdi në këtë situatë si mendon. Momentin që bën Najdi, si ai nuk e bën dot njerëj, kështu që un them që duhet vazhdoj. Profesor, un jo vetëm dua që të vazhdoj ai, po dua të vazhdoj të vijë në trotuar se është shumë interesant. Trotuar ka, trotuar ka marrveshje me jetën, sikun dot. Gjirat duhet vazhdoj? E shoh me kapacitet më të lartë Najdin. Graciano, duhet vazhdoj? Që pa, se, se qa shefti të ka i që të bëmë vërreta? Do të marrë edhe Graciano, do të afus kaj. Graciano, që do... Shute, mu nuk kam as TikTok e këta, nuk jam... Do të gjillojmë, do të gjillojmë, do të gjillojmë, tani gjardhe dhe djela, do marrë qik update. Armelia ti do e... Qa ide e ke? Pa tjetër si ishtë lojtare një shumë një format. A i simpatik fa, ka të së më të ka kjo që do. Manush! A i mund të bëjmë shumë gjira po këtu është. O Manush! E mund a i nga najdi nga Big Brother, po Big Brother... Kjo ka marrë në pytje një mi njerës dhe ata s'përfajsojnë pjesë në trotuar. Por, profesor Manush i thot, që ne në edhjel të gjithë kemi parasysh, në momentin që komentet janë pozitive, karriera ka ikë për lesh. Unë them këtë që ne nuk marim vendime të drejta. Ne marrim vendime dhe i bëjmë ato të drejta. U bë dhe filozof drejtë tash. Dëgjoj, e di çam ka bërë përshtypje Manush kur diçka ëndrre ka vënë anjet. Kam një ëndër anjet. U vdes, po këtu do t'i marr Lej Albinakos. Që të bëj një përballje Albinako me Anajt. Dhe Karrige. Po më patjetër. Albin, po. Hey, ti shpejt Karrige tani direkt tani. Le të filloj përplasja. Eja Donald vendosin stolat përballë njëri tjetrit. Albi, zhjith kralën tënë këtë drejtë. Ama me një kush, në qovë se, se Anajdi ka një gjë, kur bëm për bandje... A, një ndo flasë jo, jo. Kur bëm për bandje, urtësot shumë, në qovë se urtësot dhe këtu të heqë do. Jo, jo, le, se kjo është përbandje, a i shekullit... Në fakt, është kërkuar nga shumë kjo përbandje, këshu që... Manush, do t'a qua intervistën këtë përbandjen,
a filloi apo jo loja e Gnakos tani? Po, patjetër. Okej. Në Big Brother Manush ka një ritual që bëhet çdo vit. Ndodh që përzihen banorët që kanë qenë brenda shtëpisë, hapet një telefonim për t'i rikthyer prapë në shtëpinë Big Brother. Ditani ke pas një tik tik e menduar atëherë ke thënë. Ditën që u fut e fejore Albit brenda, ti the ishte ditë ideale që Albi dilte nga shtëpia, ke thënë këtu. Po. Dhe do ishte perfekt dhe Albi do dilte shumë i plot se sa kjo dalje mbas një javë. I qëndron akoma kësaj? I qëndroj asaj, po mbasi ti ke marrë intervistën e Albit, do të them që ja vjen apo nuk ja vjen që Albi tishtë apo jo janë. Ja. Fjallbi... Tani Albi Nako, sikur do të intervistojmë, sikur po vjen për herë parë në intervistën për ty në shtëpinë Big Brother. Jepi. Kush janë për ty lojtarët më të fortë deri në këto momente? Përderisa tani ka filluar një lojë fort, lojtarët e fortë duken që e kanë filluar lojë, sepse ato dinakët janë më shumë janë prapa vi. Do japësh 5 lojtarë të fortë. Egla. Po. Juli. Po. Romeo. Po. Heidi. Po. Dhe... 4 jam. E di, numrova unë. Francesca. Jam i disë Francescës edhe i Lisës, po... Mund të them... Francesca. Interesante. Albi Nako, nëse... ti hynë në shtëpinë Big Brotherit, po themi mbas një jave apo dy javësh, dhe ty t'i jepet kutia Pandorës, kush janë tre emrat që ti çon në nominim? Dhe do japësh një arsye pse po i çon këto në nominim, ta të tre bashkë. Julin, Romeon edhe Hedin. Interesante dhe ishte më të shumë. E, dhe fasone e se ti kujtove. Nëse hynë në sërish në shtëpinë Big Brother dhe ke hyrë brënda, kush është, qëfar loje do zjetë që të bësh? Unë do zjetë të bëja atë lojë që të cilën unë se më thënë nuk e bëra, natyrën time, natyrën shumë provokues, po provokues kur thonë deri në palc, deri në shtyllë kurrizore, gjë që unë e kam kështu si një mënyrë taktike edhe për të çarmatosur dhe të çekulibroj kështu si edhe si qenë si deri po them edhe deri në gjenez. Unë tash kjo mund të krijoj shumë pyetje edhe jashtë që ti po, sepse shumë deklarata jep, por nuk është se i zbatove. Arsye pse unë nuk e bëra këtë gjë, kam përshtypjen që unë dhe i kam treguar, por nuk është se do të justifikoj veten. Në një format të tillë të Big Brotherit, ti duhet të nxjerrësh anët e tua, po themi më të këqija që të shkosh më përpara, të tregosh qytetari edhe maturinë në një program të tillë, kam përshtypjen që të penalizohesh. Merr 20 sekonda kohë nga ky moment, edhe foli Big Brotherit se pse duhet të të fusi sërish në shtëpi. Nuk kam nevojë fare për 20 sekonda, mjaftoi vetëm 3 sekonda, duhet të futem dhe duhet të futem me sloganin tani nuk fillon loja. Interesante. E Albi, e Anaj, Realtoni, inshallah nuk fuzin të shturën, se në dole emisioni për ne. Fiksi një ceremoni hipnoze. Hipnoze. Ceremoni hipnoze. Ritmi, për që rritmi, apës për që. Qa është ceremoni hipnozës? Falemderi Donald, qa është ceremoni hipnozës? Ora ajo pra që të hipnotizon. Bëj një hipnoz sa Emilien Dragotin se kjo kujton se nuk e zoi hipnoza. Bëj një hipnoz. Po më afër do. Më afër apo shko? Do shkon te Lisi me Emilien se kujdes kotelen. Një sekond. Kujdes nga çmimi seksual. Apo si të erë, jepo tani. Kujdes kotelen. Të bëj prova. Do përgatitje. Kujdes mos u zosh TikTok. Kujdes çash kotelen. Një sekond. Dong shtriu ti. Mashallah, mashallah. Slitash. Ishte gjithçka në këtë trotuar, dashur miq. Një falënderim të madh për Albin Akon, mikun ton, për paqen që na vjen nga Graciano Armela Anedi, profesor ishte i qetë sot. Po të gjokë shilat për sytë se këto i ke qefti. Ja mora energjin unë profesorit më duket. Nuk do ule më afer të e profesor. Jo, më dhe gjithat energji për kundër. A, okej, mirë. Shilat për shilat gjera? Kshilat, tani, këtë herë do flasim pak për sytë, sepse është gjëja më rëndësishme që na duhet për eliminimin e syzeve me doktorin e shkencave Nadon Qafa dhe ju gjithmonë e dini që bëhet në Universal Eye Hospital. Mund të përfitoni kujdes maksimal ndaj syve tuaj dhe prej dy fëmijëve të njohur të tjerë indian. Bëhet fjalë për doktor Rajonit Basu dhe doktoresh
është Zenat Shah. Me më shumë se 15 vite eksperiencë në mbar globin, tashmë ndodhe në Universal Eye Hospital për të ofruar një shërbim profesional dhe cilësor për sytë tuaj. Doktor Basu është i specializuar në kirurgjinë e kataraktës, strabizmit, glaukomës, si dhe oftalmologjisë pediatrike. Ka kryer me mirja ndërhyrje të sukseshme ndër vite dhe tashmë kemi fatin të jetë pjesë e stafit të mjekve në Universal Eye Hospital. Më pas kemi dhe doktoresh Zenat Shah, e cila është specialiste e retinës dhe traumave të rënda. Doktoresha ashtu si dhe doktori i përkasin niveleve të larta të okulistikës dhe kanë kryer shumë ndërhyrje të komplikuara dhe patjetër që ja kanë dalë me sukses të rikthejnë shikimin edhe në rastet shumë të vështira. Planifikojeni konsultën tuaj në Universal Eye Hospital dhe jepni zgjidhje problemeve me sytë tuaj. Çdo gjë për sytë tuaj në një streh, Universal Eye Hospital, tashmë e fundit me një adresë të re tek Sheshi Frederik Chopin, pranë Ish-Gardës së Republikës. Ka drejt profesori, është shumë kike sot, pëlqeve. Faleminderit. Ishte gjithçka për trotuarin, dashur miq. Publicitet pas pak, le të shpërthejë diella, siçi ka ije. Zonja Sotri, momenti i galerisë dhe sot ajo do jetë me të vërtet speciale, sepse një mik ju një dashur, ka ardhë nga Amerika e largët dhe nga ka nderuar Elton Iliriani. Elton, falemderit që jesë sot tek ne. Përshëndetje, falemderit për ftesën. Elton Iliriani, dashur miq, ikon ndërkombëtare e modës që realisht na bën krenar. Dhe duke parë, Elton, është gentles tamam ajo gjë që ju përfaqësoni. Pra, gentles që do të thotë Pagjini, qa është gentles të mam? Para një të falendroj për ftesën, është kënaqësi dhe kam shumë emocion. Rrallë herë kam emocione. Për faktin sepse ndjej një profesionalizm dhe dashuri profesionale që ju keni për studion tuaj dhe për media në tërsi. O, sa i mirë. Dhe e dyta, genderless është një koncept që unë e kam futur me kokëforcin time po profesionale në industrinë e modës. Është pagjini, që do të thotë është më shumë se sa gjinia, orientimet seksuale dhe çdo gjë që ka të bëjë me seksualitetin. Pra është mbi seksualitetin, nuk ka lidhje me transgjenorët, nuk ka lidhje me LGBT, me gay, e kuptoj. Aspak. Pra është një hap më lartë modelingu, që do të thotë njerëzit në industrinë e modës duhet thjesht të tregojnë veshjen. E kuptoj. Ato që ka rëndësi në një ecje, në një runway. Dhe ky koncept lindi për e të parë 3 vite më parë, kur unë e prezentova në New York, në Soho, dhe gradualisht, mund të tashmë është bërë kryefjale të gjitha javëve të modës, zyrtaret, blend të kësaj, pra, duke filluar nga New York, java e modës e New Yorkut, java e modës e Parisit, java e modës e Seulit në Korenë e Jugut, java e modës Milanos, të Londrës, madje ka arritur deri në Amerikën Latine, në Costa Rica, vendin tonë fqinj, Greqin. Shpresojmë që vitin që vjen të kemi dhe javën e modës të Tiranës. Mund të quheni ju, Elton, i një pioner i kësaj lloj iniciative, i kësaj lloj fashioni, i këtij lloj fashioni? Është e vërtet, mund të themi me bindje që jam i pari që e sjell në këtë koncept, në këtë qasje, në javën e modës, zyrtarisht flas, sepse java e modës kuptohet si në çdo vend ka edhe momente ku dikush merr një salon hoteli dhe bën një sfilat. Po flasim në javën zyrtare të modës, është njerësi sepse erdhi mbi orientimin seksual. Pra në fillim kur unë e prezantova dhe eca, të gjithë menduan që unë do sillja transgjinoren, por jo, tashmë unë vi aty si një model profesionist. Nga njëra anë ishte sfiduse, nga anë tjetër ishte shumë inspiruse për mua, sepse më nënvlerësuan si gjithmonë. Si që unë nënvlerësova në Shqipëri në biznes bërje, unë nënvlerësova edhe në New York, përse e përket këti konceptit të ri, dhe sot jam Ku jemi, vinë nga java e modës Parisit. Edhe një fytyrë fundit gjithmonë për këtë. Kur ti thua kolegve, që tashmë bëhet fjalë për kolegë të një lloj niveli të lartë, se kjo është shoqëri e lartë botërore, unë di diçka më shumë, se kam u lumtuar Ervinim Kasjeca nga aktivitetet që ti dhe bëni në New York kryesisht. Kur ti thua atyre që je shqiptar, se ti gjithmonë e thua me krenari origjinën tënde dhe këtë e di, çfarë mendojnë bashkëpunëtorët, miqtë? Ka ndonjë lloj habie apo? Do të them me një shembull, kam qenë në javën e modës në Londër,
dhe do ecja në një sfilat të rëndësishme që quaj kjo është ikon, this is icon. Dhe aty ishte një, ishte Jimmy Choo, ishin designer të këti niveli, do më thënë, stilist të këti niveli. Ma e mund që isha në radhë për të dalë në skenë. Dhe ma afrohet një nga drejtuesit e shfaqes, më sakt ishte drejtuesi teknik dhe i fotografis, dhe ma afrohet dhe më thot, nga je? Dhe unë i them, unë jam shqiptar. Dhe ishte fiks momenti i luftës më madhe mediatike të shqiptarve në Londër. Aha, për... Po, dhe më thot, nuk ka mundësi që ti të jesh shqiptar. Dhe unë si që isha duke pritu, isha finalja, si gjithmonë, se ose e hap ose e mbyll shfaqen, dhe kjo është një gjë tjetër. Dhe ati bëri përshtypje që unë u ktheva dhe i thash, çfarë të keqe ka që të jem shqiptar? Dhe ai më drejtohet dhe u hutua, se nuk e priste këtë përgjigje. Tha jo, nuk hutohem që jem model, hutohem që jem model pa gjini dhe nuk ma kap fare, tha, me realitetin shqiptar. Nuk lidhet me... Kjo ishte ajo që ishte, po unë kuptohet, i tregova ati që jam shqiptar dhe ne shqiptarët kemi të mira dhe të këqia tona, por kemi më shumë të mira. Dhe unë diem shumë krenar që jam shqiptar. Super. Një galeri speciale, dashur miq, emocionuese, sepse do mësojmë disa gjëra sot, do mësojmë disa gjëra për Eltonin që nuk i dim. Origjina, ai ka pasur një karrierë të rëndësishme në Shqipëri, ka qenë i pari që ka hapur agjenci punësimi kur ne nuk e dinim çishte, pra është i suksesshëm në të gjithë aspektet. Kështu që pa u mburkoh, një falënderim e bëjmë për Lazru E, ju e dini vendi ideal, eksperiencë 20 vjeçare në mbjelljen e flokëve. Shifë shkruaj, thot populli, dhe rezultatit duke të tu. Kështu që pa u mburkoh, rikthehemi me Eltonin. Elton, njerë do dhja të bëja një kompliment për lukun, se është jashtë zakosh. Do me thënë, na ke sjellë këtu një frym të çuditshme. Pse ka ardhë me orën me vete? Luku, njerë të e fillojnë me ratë. Luku është nga java e modës Parisit. Pa. Ka qënë në të gjitha revistat, është e stilistit Malam Breton, që është nëzënsi, ose studenti Gianni Versace, të famshmit. Dhe vjen nga direkt nga sfilatat. Pra është luku i ti kryesor, për vjesht dimër, 2025. Kurse ora është një stilisteje shumë të famshme italiane, e cila bënte ora në fillim para 4 vitesh të objekteve të ndryshme, ose të ato që ty nuk të shkon të mëndja që mund të ishte një çantë, si që mund të ishte një lule, mund të ishte një orë, mund të ishte një karige, mund të ishte një violin, një piano. Dhe këtë e ka kryuar për mua, posaçërisht, sepse... Në fakt është një çantë, në fakt është një çantë. Po, një çantë, sepse unë kisha një gjë që shkoja gjithmonë 3 minuta para orarit. Dhe ishte problem, sepse njerëzit vinin gjithmonë 10 minuta më mbrapa. Dhe ajo të vendosi dhe më la një orë fikse. Ka dhe një tingull shumë interesant. Fiksi orë. Pse është ora? Pse 10:05, 10:07? Ashtu ka mbetur. A ka ngjesh një rastësi? Nuk ka një rastësi. Atëherë nisim me Eltonin pa humbur kohë, diçka që ka të bëjë pak me origjinën. Ne dimë që ti je me origjinë nga Tepelena dhe kemi një foto kur ti ke qenë i vogël. Un jam nga Tepelena. Ça zonë Tepelenës fiksi? Do të thënë cili është? Un kam lindur në qytetin e Tepelenës, te materniteti vjetër. Kam lindur nga një martesë e dytë. Mamaja ka qenë martuar përpara, është divorcuar, në ato vite ishte shumë e vështirë të divorcoheshe, u dashurua me një mashkull shumë të bukur, me një burr shumë burrëror, që unë si kam gjarë fare, që ishte babai. Dhe na në dashuri dhe më kanë thënë dhe detaje se si janë njohur, janë shumë interesante, po unë kam lindur në Tepelen, përgjigja. Dhe çka kanë detajet bukur nga njohja e tyre që janë interesante për kohën. Maja ka qenë shitse në profesion. Po. Dhe ka qenë një zonjë shumë e bukur, e divorcuar, 10 vjet beqare në atë kohë, me 3 fëmijë, edhe babi ishte beqar dhe kishte 3 fëmijë. Po mamaja ishte shumë e famshme sepse ishte shitja më e njohur e qytetit. Dhe dyqani ka pas. Qarkullonte, kishte të gjitha, kin kaleri. A që ishin të përzier, dyqani përzier. Mish, perime, bukë dhe ka qenë shumë e njohur. Si quhet nëna? Si quhet nëna? Anko. Si mamaja Ali Pashë të Pelenës. Anko. E kam edhe tatuazh Ali Pashë të Pelenës. Dhe mami vendosi që të kishte një lidhje të dytë. Që që u dashuruan dhe unë kam lindur nga një marrëdhënie dashurie. Dashurie në të gjitha kuptimet. Ata ishin dy prindër,
që më thoshin që seksi kishte shumë rëndësi. Pra kam lindur nga një dashuri me sensualitet dhe eros. Dhe ndoshta edhe prandaj më ka qenë lirë. Si ja. Po, dhe kjo më bën të them me plot gojën, do të thënë që këta dy prindër më kanë lidhur aq shumë me qytetin dhe me krahinat nga ata vijnë. Sa unë nuk them origjin, unë jam nga Tepelena. Dhe deri vonë sa ndryshoi ligji për gjendjen civile, po, që ti duhet të regjistroheshe ku banoje, unë e mbaja në Tepelen. Jo, deri vonë ke pasur në Tepelen. Po, deri në sa ndryshoi ligji. Në fakt ti këtë përkatësin tënde prej Tepelene ke thënë gjithmonë, edhe me mburje ke thënë. Edhe në mund pëlqen shumë, se më kujtua gura popullore kur ti isha në Amerikë dhe ndiqe Tepelenën këtu, dhe mbaj mend një koment që ke bërë na ke mbushur me krenari në atë rast. Po, këto janë momente që ti më prek mua, edhe më emocionon. Se më sjell pjesën më të bukur të asaj krahine, muzikën. Edhe më sjell qytetarinë, bukurinë, emocionin, burrërinë. Më sjell çdo gjë, më sjell erosin, më sjell, nuk di, domethënë, më sjell çdo gjë dhe unë nuk di të fshihem, nuk i fshihem asgjëja, as frikës, as të bukurës, dhe as erosit, dhe as seksit. Sepse Tepelena është një krahinë shumë e bukur kur vjen puna te seksualiteti. Madje në folklor ne kemi dhe këngë shumë të bukura seksuale. Shumë të bukura, që ndoshta nuk i këndojnë këtu. Na kujton ndonjë, na kujton ndonjë. Jam pak, se Tepelensit kanë një gjë që janë pak të rënd kur bëjnë humor. Ndoshta nuk janë televizive. S'ka gjë, na kujton një gjë. Hajde, se s'kemi, s'kemi skuqë. Po, mund të them një këngë. Ah, një këngë, si është? Në një dasëm, motra ja merë këngës. Dhe ishte ora pas tre të mëngjesit, ku këndoj edhe me fjalë pista. Po, në të them me kujdes. Dhe ngrije dëndri të kërcej. Dhe ja merë motra. Hi dhe valen, hi dhe o, kë madhi motrës o. Dhe ja këthe nusja dhe i thotë, mos e mburë, mos e lëvdo, se do vitë darka e do t'ja sho. Kjo është Tepelena. Do të thënë, edhe kjo është Tepelena e orëve të vona. Si kujton familjen tënde në që ti ke pasur në qytetin e Tepelenës, mos gaboj. Do të thënë kopshti, shkolla fillore. Çfarë kujtimi ke? Unë kam qenë një fëmijë ndryshe. Në anën fizike. Do të thënë unë isha midis femrës dhe mashkullit. Do të thënë kam qenë një fëmijë pa gjini. Ti nuk mund të më përcaktoje kur më shikoje. Dhe kjo ishte një sfidë shumë e madhe për dy prindrit e mi, për gjyshen dhe gjyshin, për katër persona, më saktë. Isha shumë femëror, por isha mashkull. Do më të mpo të më shikoj në portret, si që jam të kjo foto, që jam 13 vjeç aty, nuk mund të përcaktoje nga këmbët, nga krahët, gjymtyrët, fytyra, vetëm kur filloja të flisja, kuptoje që isha mashkull, kur ecja isha totalisht një femër, dhe që në atë mosh, i kisha qef quna dhe thosha hapur, dhe të nuk kam qenë i ndrydhur. Ka qenë fëmijëri e mbrojtur, e bunkerizuar nga katër individ, që ishte mamaja, babaj, gjyshja dhe gjyshja. Dhe ata më mbronin në katër kënde. Gjyshja dhe gjyshja nga babaj apo nga mamaj? Nga babaj. Nga babaj. Nga mamaja ishte tjetër histori. Kuptoj. Nga babai vinte gjithë ky emancipim. E kuptohet dhe mamaja ishte ajo që më donte shumë. Dhe mbaj mend një moment që një komshie i thot, o Hanko, i thot, që ke këtë djala vajz, i thot, qa është, djala po vajz? Mamaja këthet dhe unë e kuptoja kur ajo tensionohej dhe nervozohej. Se e këthen të kokën nga dal me ato kaqorelat e saj të bukura. Dhe i kthehet, dhe mbajmën portretin e saj në profil, ku i thot është më mirë djalim, se i ka të dyja. Është më shumë, nuk është një, është dy. Shishi. Dhe ikën. Dhe që atëherë, kjo ka qënë një ndim për mua. Ka qënë një, si tua është një injekcion pozitiv për jetën. Për ta marë jetën dhe vetën ti më me dashuri, më me guxim. Sepse dashuria e prindërve është ajo që o të vulos për mirë, o të vulos për keq. Nuk diskutohet. Sepse sot flitet për bullizmin. Po bullizmi fillon në familje. Dhe në qoftë se familja të përgatit fort
ta përballosh bullizmin, bullizmi nuk është asgjë për ty. Ky ka qenë rasti im. Dhe kjo ka qenë fëmijëria ime, ku unë lodroja dhe gëzoja, dhe ato lule që kam në dorë më mungojnë, nuk i gjej në Amerikë. I këpusja ku do në për qytet, vija në për Lëndina. Edhe, nuk di, do më thënë, janë emocione shumë, shumë të forta. Elton, si ndjeshe ti në këtë opinion, përse i përket pikërisht kësaj gjëndjes tënde, si ndjeshe ti në atë kohë, flasë në, kur fillove pak duke u rritur, që ndjesish kishe? Po ndjesha si, themi nga të pelena, si një sheleg i bukur, që më donte shumë mami, edhe më përkëdelte, dhe kur isha rreth saj, për mua nuk ishte asë gjë tjetër kuptim. Ndjesha mirë nga ajo zonja aty. Dëshuri e madhe ke marrë. Po, më donte shumë. Më këndonte. Çdo ditë më këndonte. E më quante, do me thënë, që fëmi kujtoj fjallën sheleg. Më krahasonte me një sheleg. Shumë për shprej bukur e jugut. Po, edhe më donte, më përkëdelte, më puste. Në është akoma në... Po, mami jeton... Në kuri, në Tepelen? Në Tiran është. Dhe është me Alzheimer. Ah. Dhe unë jam... Unë edhe vllaj, vetëm ne të dy na një. Asa keq. Është një tragedi tjetër. Si vjen jeta. Por unë përpiqem që ajo të jetë shelegja ime tani. Si më ngon gjasa, jam i bindur. Ajo është një ëngjël i bukur, është një dashuri e madhe. Edhe nuk. Do të thonë është vetëm ja që më jep kuptim. Do më thëmë, për mua ajo është Shqipëria, unë e kam të një gjithmonë. Për mua ajo është Shqipëria, është flamuri shqiptarë, është Shqiponja, është e kuqa e flamurit, është do gjë, është hëna që kam parë. Në fjallë bura për janë yjet, është, nuk e di, është aroma e femrës, është gjdo modele që unë shikoj, është do ka qurelse modele që ecën para meja. Unë i adhuroj femrat. Unë i adhuroj gratë. Në qofë se do të bëhesh armik me mua, dhunoj një grua. Do me thënë, për mua gratë jam përëndi dhe e gjitha kjo vjen nga ajo. Nga shelegja. Dukesh që ke marrë dashuri dhe njësoj pa e kthejnë dashurin. Mos dhe me shumë. Po, babaj, jeton babaj? Babaj ka... Se tonë fjallë andorojet. Babaj ka vdekur në vitin 2010. A, ka pas ka disa vite. Dhe këto janë sytë e ti. Dhe unë me të kam pas një marrëdhënie sa të vështirë, edhe emocionuese, edhe të bukur, po dhe shumë kërkuese nga anë e ti. Qofse mamaja më thoshte shelegu, shelegu, shelegu gjithë ditën, baba ishte ai i cili më përgatiste për një hap tjetër në jetë. Dhe më tha, okej, se unë shkova në vitin 91, dhe i thash, mua më pëlqen shoku klasës, më pëlqen qunat. Dhe ai pashë u tronditë, nuk është se... Kuptoshme. Pati një tronditje, sa do që ai ishte një burë shumë i kontroluar. Dhe më thot, me bisedat gjata, disa ditore, ku më ulli dhe më fliste dhe më thoshte, nuk ka asë një gjithë të keqe. Të me thënë, është thjesht me e vështirë. Pra, ty të duhet, më thoshte, që të mësoj shumë në shkollë dhe të bëhe shumë i pasur që të blesh lirin tënde, sepse nuk do të doj asë një tjetër, asë nga motra, dhe asë nga vëlezrit, asë nga kushërin, se që duam ne. Dhe ty do të keq përdorin, do të hedhin, do të shajnë, do smuresh, do vdesësh. Dhe vetëmja mënyrë që ti të shpëtosh nga gjithë kjo diskriminim, urrejtje, përjashtim, është ti të bëhesh i pasur. Dhe në këtë mënyrë, do blesh lirin të ndër. Wow, që këshidhe. Po. Dhe ku kanë qënë diskutimet në moshën time të adoleshensës, që ky është as mashkull, as femër, le të bëhet femër, thoshin ca, kodoshër të familjesime. Se kodosh loku vjen nga ignoranca. Babaj më pyet, ti do të jesh mashkull, apo do të jesh femër? Dhe unë i thash, unë duha t'jem qunë. E më tha, e po, do t'jesh qunë, duhet të mësosh, se qunat blejnë, dhe qunat si ti e blejnë lirinë. Dhe tani e kuptoj qëfar ka thënë,
Dhe prandaj ja kam marrë syt, sepse kur vdiq dhe ishte në arkivol, unë i bëra një foto të syve dhe ishin syt më të bukur dhe më të rënditës. Sepse ishin sy që më flisnin dhe kishte edhe një buzëqeshje. Dhe isha i fundit që e preka. Më thënë, e para ishte gjyshja ime, një dashuri tjetër e madhe, dhe i fundit isha unë, një burr i çuditshëm. Mund të them, babai im ka qenë shumë i çuditshëm, dhe i fortë. Ka përtypur shumë për të pasur një fëmijë si unë, në ato vite. Kjo këshilla e Lirisë, e Blerës Lirisë, që ka shumë po. Se ti pastaj mbarove shkollën e mesme në Tepelen, mos ka Tepelen, po. Dhe universitetin ku si rodhi se nuk ka qenë dashje thjesht rrugtimi, sepse unë isha edhe artist, shkoja poezi. Dhe kohë që babi thoshte çfarë është kjo, aktrim. Po ti mori një edukat shumë të fortë ekonomike, biznesi, këtë që di unë të paktën kur jemi takuar bashkë në ato vite. Po. Dhe bëre hunter një parë këtu, ishte gjë shumë e suksesshme. Unë vazhdova shkollën për inteligjencë artificiale, për inxhinieri kompjuterike. Në Kipro, mos nga në Kipro. Në Kipro. Dhe pastaj vazhdova me shkollimin tim në Shqipëri, për sa i përket shkencave ekonomike. Por që ndërkohë e kisha marrë drejtimin e biznes bërjes. Do të thonë, unë këtë kishte suksesin këtë ishte evidente tek ty faktikisht. Dhe e mbaja mend gjithmonë, thosha do bëj ato që më tha babai, do përpiqem të kem një punë të mirë, të kem para, që të jetoj i lirë. Po kur erdha pas shkollës në Tiranë, se unë nuk kisha jetuar në Tiranë, unë jetoja në Tepelen, nga një fëmijë mbrojtur nga prindrit, kur u ktheva në Tiranë nga shkolla, gjeta një realitet krejt tjetër, nuk kisha para. Do të thonë, mbaj mend që kisha aq pak para sa duhet vendosja të blija një sapun apo bukë. Dhe unë bleva një sapun se kisha intervistë të nesërme, intervistë pune. Dhe kam lënë shumë gjëra nga rinia ime pa bërë në ato vite, vetëm që ti isha i suksesshëm. Por ja që tani, ja blejti. Ja blejti vërtet. Tu në këtë foto jam me në 8 vjeçare, mund të kem që në klasë të 7 apo të 8. Dhe që atëre me shoqet e mia i pia mbi makina, stiloesha, reguloja vetë flokët e mi. Po që atëre, po. Kemi pasur një fotografe, Sonja Mamaqi, e cila ishte e persekutuar në Tepelen. Nga kino studio erdhi në Tepelen. Dhe unë sa e shikoj, teta Sonja, teta Sonja. Më bëj një foto. Do me thënë dhe Sonja mund t'a konfirmoj që fëmi, ndosha modelingu ka qenë një ëndër në sirtar, se doja të fotografohesha pa fund. Doja të kisha, nga të kisha foto. Edhe i reguloja vetë bluzat, i hiqa në një thek, në një fije, ose i vija në një marke qepja vetë, se bënim atëre, bënim dhe pundore në klasë. Pundore, po. Edhe i qepja vetë, vija një markë tjetër. Kanë qenë vite shumë të bukura, me shumë emocion. Po gjatë kohës që bëje, që kështë agjensinë e suksesit punësimit në Tiranë, këto pasionet e tua të modelingut ishin më të fshehura, apo i bëje pak me orar më të reduktuar, themi? I bëja më pak të më të pranueshme për realitetin shqiptar të atyre viteve. Pra nuk ishte shumë e kollajshme në Tiranë. Po, modelohesha në një mënyrë tjetër, që do të thotë mbaja jelek të veçantë, i reguloja vetë, i kombinoja ngjyrat, gjithmonë kam qenë te bijut, i dhënë që i modifikoja, gjithmonë kam qenë ndoshta ndër të parët që dilja me syze dielli në çdo moment të ditës. Kisha këtë që fillova nga fundi të vendosja të kuq buzësh, edhe kisha disa element për shumë të qorapet që kuptoheshin që ishin femërore dhe unë i visha me guxim në mbledhje biznesi. Kisha shumë gjëra që i bëja, po jo në këtë mënyrë. Jo, Luku, tash Luku më të vi qeni, me taka të larta në studion të uaj. Po, mirë. Po, ju Luku jot ka qenë një shumë veçantë dhe i shumë i pëlqyeshëm. The mu për gjithë se unë e kam hasur dhe te the me bindje. Ju në moment saktuar, pastaj se karriera juaj merr një vlerë dhe një rëndësi të veçantë mbasi ju transferoheni në Amerikë. Që është periudha që koincidon pak me aktualitetin. Çfarë vitesh u larguat përfundimisht ose vendoset që të largoheshit në Amerikë? Viti 2016 ishte viti që unë vendosa të largohem. Por 2017 a ishte ajo që më tërhoqi komplet. Tani këtu doja të pyesja pak se ti ishe totalisht i suksesshëm në Shqipëri. Në gjëja që bëje.
edhe nga ana besoje për suksesit ekonomik nuk e diskutoje se ishe në pjatë shumë të lartë këtu. Pse e more këtë vendim për ti, kur qatë mungon të ty në Shqipëri? Apo do zhvillohesh në këtë drejtimin tjetër ku ti e sot ikon? Pyetja është shumë e vështirë. Në fakt, në vitin 2016, ishte viti ku për herë të parë unë dola dhe thash që unë jam gay dhe jam krenar. Ka një arsye. Dhe u përballa me një mentalitet shumë zhurmues, kundër, kërcënues, përjashtues. Biznese shqiptare që nuk punonin më fare me mua. Stafi im u trem dhe tha, ti po shkatron headhunterin duke pranuar që je gay publikisht. Ishte një rast ku me shumë ambasador po në Shqipëri, unë po prezentoja një projekt të barazis në punësim. Dhe do ishte shumë vulgare, e ullët nga ana ime, jo burrërore, jo etike, që unë të prezentoja një indeks barazie në punësim, dhe të kisha frikë të pranoja veten. Dhe thash, nuk ma kërkoj njëri, dhe thash vetë. Dhe thash, kam qenë në hotel Tirana, bajmon, dhe thash, unë jam gay dhe jam krenar. Dhe, si që i thosha fjallët, që i mendoja që nuk ishin eko, se ishte një normalitet. Kur kam dalë nga e aktivitet, më kanë ardhur shumë veta nga stafi dhe më kanë thonë që janë 175, nuk më e mund tani, media online, që filluan të bëjnë artikuj kundër meje. Dhe tipit, biznesmeni gay nga Tepelena, dhe kjo më kanë ndjekur 7 vjetë. Do më thonë, çfarë do lloj gjë të bëja unë në botë, sukses, lajm pozitiv për Shqipërinë, unë isha dhe vazhdoj të mbetem biznesmeni gay nga Tepelena. Dhe e vetëmja media që më kam pështetu ka qenë Top Media. Realisht, nuk e di, ndoshta së brëndshmi kjo media është më ndje hapur dhe nga kryusi. Por mediat e tjera nuk më kanë parë kështu. Më kanë parë gjithmonë ai gay nga Tepelena. Dhe nga Tepelena vjen edhe ta origjina për të shkaktuar në vendlindjen time një e qartë. Pse vazhdoi për disa vite kjo? Po, vazhdoi për disa vite sa unë nuk e gjeta më, nuk jetoja dot më. Nuk shoqërohesha dot më me njerëz sepse dhe ata që ishin pjesë e komunitetit gay u bën homofob kundër meje. Kështu që unë nuk mund të shoqërohesha me njerëz, se po të rija me ty në kafe, do të thonë po rri me ato ti. Qartë, e jesi ai. E kuptoj. Kështu që nuk kishe më, do të thonë nuk bëhet dot më jetë private. Do të thonë unë kisha probleme dhe mund të rija pa atë. Sidoqoftë. Por nuk doja të bëja atë. Dhe kjo foto për shkakun ka qenë momenti ku un kam thënë me mjekër të llat dhe kam thënë që un jam gay. Ky është momenti, po kjo është periudha. Kam qenë në një aktivitet. Un grita e organizoja un si aktivitet dhe thash, isha në kulmin tim profesional. Patë ndërkohë patë edhe solidaritetin e madh pastaj të shoqërisë të heshtur shqiptare të trupës diplomatike në Shqipëri. Pra, more një mbështetje të madhe në atë kohë, se më më kujtohet. Pa tjetër që po, por nuk dilja më në qytetë si më parë. Po, qartë. Kjo është ajo që ndryshoj çdo gjë. Dhe unë këtu kujtoj kam qenë në kulmin tim profesional në trojet shqiptare. Një person etik, i respektuar nga të gjitha bizneset shqiptare dhe të huaja, pas të momenti nuk isha më ky. Ka ndryshuar çik Shqipëria që nga kjo që nga 2016-ta? Po. Ka ndryshuar? Ka ndryshuar dhe ka ndryshuar për mirë. Në këtë aspekt. Po. Kam një foto me Julian e Big Brotherit që do doja të merrem një koment, veç jemi edhe në periudhën që vlon qyteti nga Big Brother VIP Albania, kështu që më jep një koment për këtë të lutem. Julia është ja kjo është. Kushërira ime e bukur, gjithmonë ka qenë një imazh shumë i bukur, ne kemi një histori shumë interesante bashkë, unë kam qenë i vogël me bishtaleca e kapja kështu dhe rria si gocë, dhe Julia ishte një gimnaziste, e cila kaloi një ditë aty para pallatit tim dhe më tha, po ti pse i mban flokët kështu? Ti nuk je gocë. Edhe unë gjithëm, po ti qa të duhet, gocë jam. Edhe me bukur se të. Edhe kishim një... Dhe ajo ikon, vazhdojnë, se Julia ka një gjë që është një personazh shumë interesant. Unë më shumë e kam njohur në New York, se në Shqipëri unë isha gjithmonë mbrapa salë, më të një vogël,
kur unë shkova në shkollë, ajo ishte në Itali, kur u kthy, ajo nuk isha këtu. Në Ameriku njohëm mirë, edhe u bëm edhe miq të mirë. I ke dhe familje apo jo? Po, po, e kam kushërinë. Po, kushërinë. E kam kushërinë. Baballart i kemi kushërinë të parë. Po, qartë. Po që jemi bërë shumë familjarë. Nga që jeni bërë, po. Dhe Juli ka qenë gjithmonë imazhi asaj gruas së bukur, vajzës së bukur që guxoi, që bëri atë formatin e Natës së Vitit të Ri, që ishte një film melodik i bukur me Aleksandër Gjokaj, me Leonard Bombaj, oh. Dhe isha shumë krenar për të. Po, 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 më inspironte. Edhe e ka bërë gjëra të guzishme, realisht, ka qenë vogël kjo është. Oh, shumë interesante për kohën. Edhe një zonjë vërtet. Zonjë vërtet, se ne shohim Big Brother dhe është realisht zonjë me zot madhe, mund të themi për Julien. Dhe ne kalojmë shumë mirë bashkë në Amerikë. Ajo është drejtuesja artistike e imja, e shfaqeve të mia. Ajo është shumë modeste, nuk e thot. Ah. Dhe habis, do të thonë, ka zgjedhur mos ta thot, po ajo është e regjistruar në javët zyrtare të modës, pra si drejtuese artistike e imazhit. Pra ajo është mbi ata që bëjnë make-upin. Pra i thotë do t'ja bësh këtë ngjyrë, me këtë ngjyrë. Dhe ata e lejojnë ta bëjë këtë gjë, sepse vërtet ka pasur shumë sukses. Dhe ajo e do aq shumë Shqipërinë. Sa më la mua në mes të Parisit me javën e modës së Parisit dhe të Milanos dhe me filmin dokumentar të modës dhe zgjodhi Big Brother VIP Albania. Dhe u mërzita. Kam qenë kundra, e ka thonë dhe vetë në emision që unë kam qenë kundra. Por ajo e ka bërë këtë gjë për një arsye të vetme, ose për dy. E para se ajo e do shumë Shqipërinë, e do shumë, është fanë se deri në çmënduri për Shqipërinë. Dhe më thonë, ajo nuk e shikon fare New Yorkun, për të është inexistent kur vjen puna të Shqipëria, të Tirana. Kur ka thonë New Yorkun me Tiranën, Tirana nuk diskutohet. Ajo e do. E do. Dhe e dyta është sepse ajo do që t'i jepet fund bullizmit. E ka personale, kur e thot në emision e ka vërtet. Sepse ajo ka ikur nga Tirana, e detyruar. Sepse ju bullizua vajza 13 vjeçë dhe ajo nuk dilte dot nga shtëpia. Kështu që si një nën e vetme mori përsi për rrugën e Amerikës, nuk më telefonoi kur kishte nevojë nga ana financiare. Juli ka bërë punë shumë të vështira. Juli ka arritur deri aty sa ka bërë dhe pastruse në hotel. Për të mbajtur atë vajzë. Dersa e doli në banë. Edhe unë me të jemi ngritur bashkë. Dhe unë e dua shumë. Edhe uroj që të japë më të mirën e vetës dhe të ndimoj shumë gratë shqiptare. Sëpse është një personaj që shqiptare duhet të shqiptare me vëmëndja. Duhet e që ka një mision dhe po e bërë më smiri në Big Brother se mesajt i ka shumë. Do shë nuk bërë teta i shumë. Do shë është tamam. Po t'isha unë do shë a grifësha, që është e sigur. Elton, që do të thotë se jemi drejtë fundi se visetë, që do të thotë t'ish ikon e modës, si që ti në këtë moment? Në gjithë aspektet, në aspektin e influencës tënde, se ju keni një influencë të jashtëzakonshme atje. Këto e kemi kuptuar dhe e dim. Në aspektin e bërjes biznesit, në aspektin e emrit të Shqipërisë, në gjitha këto, që do të thotë, do të thënë që ne më në fund kemi një ikon mode, siç është rasti Elton Ilirian. Është një përgjegjësi shumë e madhe dhe është një rrugëtim shumë i vështirë. Sepse është një rrugëtim artistik, në të njëjtën kohë edhe fizik. Sepse të jesh në industrinë e modës, ti duhet të kesh një mënyrë jetese të caktuar. Pra, nuk duhet të pish cigare, duhet të hash me një dietë të përcaktuar, duhet të stërvitesh çdo ditë dhe duhet të masësh jo të rish pa ngrënë, po duhet të masësh kalorit dhe cilat, nga cilat mënyra i merë këto kalori. Pra, janë karbohidrate, janë yndyrna, apo janë proteina. Pra, të duhet të bësh një matrix gjërash që të arish të paktën që kamerat të ndale të këti. Por, ajo që është më rëndësishme është që duhet të kesh një mision. Modelingu nuk është thjesht ti je një njeri i bukur. Përkundrazi, nuk ka rëndësi fare nëse je vetëm i bukur. Se siç e shikon ecë në një moment dhe ikën zhdukesh. Runway kërkon personalitet, ose sfilata kërkon personalitet. Ti duhet i flasësh publikut me mimikën, me ecjen, me shikimin, me mënyrën se si e mban make-upin dhe duhet të jesh një kameleon që ti përshtatesh veshjes. Kjo është ajo që unë i them të rinjve, që nuk është e lehtë ti jesh model,
Modelingu është një formë arti i sofistikuar. Është thjesht aktor, është thjesht këngëtar. Kuptohet, ka model që nuk janë model, ka këngëtar që nuk kanë zë. Po po flasim për nivelet e javëve të modës zyrtare. Është përgjegjësi dhe krenari. Sepse sidomos për vende të vogla si Shqipëria, ku modelingu dhe make-up artist si profesion, dhe mjë dhe përqesh, se po vitek pjesa profesionale e headhunting, e rekrutimit, të gjithë janë make-up artista dhe të gjithë janë model. Po të shikosh, janë aktor, model, rinja. Dhe mua më vjen dhe për të qeshur, po më vjen dhe keq. Sepse ata që janë vërtet model, që duan të kenë një karrierë, nuk spikasin. Dhe këto janë disa nga momentet. Sa super janë këto, që janë këto, më si ka mundësi? Po, do të thënë... Cep më cep, njëra është Korea, tjetra është Athina. Kjo me flokët e lëshuar ka qurel është... Sa e burë është kjo me flokët e lëshuar? Athina, është Konstantino Tsigaros, me cilin do bim dhe një film dokumentar, muajnë që vjenë në Greqi dhe Shqipëri, në do të ndajmë në dy dy vëndet. Dhe tjetra është në Korenë e Jugut, në vitin 2023, si finale, e një nga stilisteve më të njohura koreane jugore, ku unë kisha nxjerrë dhe muskujt dhe mu kërkua një detaj shumë interesant, cili? Që të ulja pak masën muskulare. Qi? Se modelingu të kërkon të kesh një trup të bukur, po jo të eksageruar. Jo në muskujt eksageruar. Ja. Edhe këtë duat të them dhe të rinjve. Këtë sportsot e këtë janë përpjekit dhe... Se nuk ka lidhje me të qenurit seksi, eh? Që ta kuptoj rinja. Ke një projekt vitin tjetër në Shqipëri, Elton? Ose kësa afër je kësaj gjëje, se këtu realisht ne jemi shumë kurioz. Tani ti me këto pyetje që bën, tregon që je një ndër gazetarët më të mirë. Sa i miri. Dhe mos them, për mua jemi i miri. Sepse ti ta nxjerr përgjigjen. Dhe është një sekret që mendojmë që mund të bëjmë një javë mode dinjitoze në Tiranë vitin që vjen, që do të thotë që tek mënyra e produksionit njëherë, të mënyra se si inqizohet, të mënyra se si bëhet casting, nga emrat e stilistëve ndërkombëtar që do vinë këtu, unë dëshiroj dhe e kam mëndër të bëj javën e modës së Tiranës. Dhe ishte një super event. Po flasë me detaje. Do më thënë, esakt, esakt, produksion esakt. I detajuar tek mënyra se si merret dhe shikohet video. Diçka në stilin tënd ashtu siç di ti bësh ti. Kjo që bën New Yorku, kjo nëse që bën Korea e Jugut. Elton, të falenderoj me zemër që ishe sot këne. Faleminderit shumë. Çfarë kishe që të thojë në gjithë fundit? Ose ndoshta edhe për të rinë të reja shqiptare që aspirojnë në fushën. Dua t'ju them që të besojnë. Të kenë besim te vetja, të mos kenë frikë. Dhe nëse kanë frikë, ta duan frikën, që t'i kalojnë për si për frikës dhe t'i jetojnë. Dhe dua të them që jam shumë i kënaqur që jam sot këtu. Pa një elosh dhe pa aktrim, se nuk di të aktroj. Dhe shikoj një dritë për balë dhe një diell dhe ti që ke këtë të qeshurën diellore. Elton, falenderoj. Ishi një kënaqësi që të kishin sot këtu. Ishi me Elton Ilirianin, kisha qejf ta vlerësoni veshin e tij dhe kështu siç është në këmbë. Ju vazhdoni qëndroni me të diellën, surpriza këtu pa fund. Elton, faleminderit. Zonja Zotri, takojemi në rrethin katror rubrikën me cilën ne mbyllim të dielën dhe për sot dhe paneli është zjarr, më zjarr se kurdoherë direkt nga Prishtina. Milejm Zeka, mirëmbrëma Milejm. Mirëmbrëma Manush dhe jam shumë i lumtur që Belinda është rikthyer sepse pas shumë spekulimeve në gazetat britaneze për zhdukjen e princeshës Kate, më morën gazetarë gjithandej dhe më thanë është zhdukë edhe Belinda, po jo, ja që kjo nuk është zhdukur, po është shumë mirë. Edhe këshilla ime për rrethin katror kur të flasun edhe Alfred Cako, ju lutem tregoni vetëm fytyrën e Belindës. Dëgjoj. E di si tha Cako në fillim kur bënim lidhjen, tha shqyrë që na ushtua edhe një errësirë më shumë, sepse për të Bled Mane, mi mbrëma, dhe Albatros Regje, mi mbrëma Lotros. Unë e kam vesh bluzën e bardhë, kam vesh bluzën e bardhë. Më mirë që ka ardhur dhe ai Milaimi se në mes të errësirës shkëlqej vetëm unë. Këto të më të po, kështu tha dhe Belinda, sot jam rehat, tha se mungo ka Milaimi, tha. Ata e nisim direkt me Belinda Dragotin e cilë rikthehet me drejt, thot Milaimi që është rikthyer në rrethin katror, mbas inaugurimit filmit që ka bërë një xhiro në Pre-Europë, si të kanë pritur njerë atje.
Shumë mirë, kemi marrë një feedback shumë pozitiv dhe jemi këtashur. Qa thonë ata për rethin 4 orë? Qa thonë ande për rethin 4 orë? Gjithmonë bëhet ai dualizmi mes qëndrimit tim në rethin 4 orë dhe performancës time në film që janë shumë të kundërta me njëra tjetrën. Por është pritur, turi është pritur shumë mirë dhe të takosh shqiptarë kudo në botë që ndjekin projekte shqiptare është gjë shumë e bukur. Dhe jam shumë e lumtur që jam kthyer prapë në këtë panel, më kishin munguar shumë. Milaimi na dolin shteg me atë zhdukjen e princeshës Kate, sepse mediat britanike po zjejn, por jo vetëm, tashmë është bër një çështje në mediat globale. Dhe pas deklaratës ose daljes së saj publike të fundit që u mundua të shuante polemikat, konspiracionet akoma nuk kanë përfunduar. Fillimisht u shprehen që ajo bëri një ndërhyrje abdominale, të cilën nuk ishin shumë transparent dhe nuk e përcaktuan kryesisht se çfarë ishte. Më pas u aluduaj që ajo përqendron në ferm me fëmijët e saj dhe po shijon rikuperimin derisa të vendosë të rikthehet prapë në publik, por duke qenë se Kate Middleton është shumë perfekte në aspektin publik, mendojnë që dhe kjo heshtje e saj mund të mos jetë aq e paqëllimshme, por dhe një si një qëndrim kundrejt edhe Kamilës dhe situatës që është duke ndodhur në Pallatin Mbretëror Britanik. Ne sot tamam për rreth 4 orë se konspiracion gjithmonë brenda. Ka një sulm mbi familjen mbretërore nga sionistët dhe nga Kabala. Megjithse i kanë përdorur dhe kanë bashkëpunuar me ta për 2-3 shekuj duke eliminuar dinastitë njëra pas tjetrës, po të shikosh dhe sulmi ndaj dinastisë në Shqipëri, sulmi ndaj dinastisë në Britani. Sipas dijenisë time, princi Charles është duke vdekur ose ka vdekur, dhe sulmi tash ndaj familjes së të birit është sulm ndaj prestigjit të dinastisë ndoshta më të fuqishme në botë. Dhe kam betur vetëm pak dinasti dhe dinastia spanyole është në krizë. Po pse kjo këto krizat e dinastive të gjitha për? Po ka një luft nga bankerët kundër dinastive, por nuk duan pushtet paralele ata. Këton duan t'i eliminojnë. Në fillim bëjnë alianca me njësh, katrojnë dy të tjerë, pasaj fillojnë një eliminojnë një nga një. Dhe duket që bankerët dhe Kabala ka marrë sot shumë fuqi. Por lufta vazhdonë, se krasa saj që quhet rivendosja e madhe, që janë regullat e reja që kërkon t'i vendosë Kabala dhe që vazhdimisht i theksojnë në Davos, në takimin që bëjnë në fillim të vitit, ka dhe një zgjim të madh i cili paralel është duke luftuar të gjitha agendat e Davosit dhe të shikojmë se si do të dalë lufta në fund. Nga aktualiteti, Albatros Regjaj, ku ndalemi këtë javë? Ose më sa qartë karënsy? Jo, dhe unë në mora me këtë punën e familjes bretërore, dhe është një lajmë që nuk mundësh... Ka mister, ka diçka. Dhe që nuk mundësh me ikë, por unë mendoj që kjo punë është pak ma e thjeshtë. Thjeshtë qiftet grinten, kanë probleme, kanë mos pajtime, martesat nuk shkohojnë, edhe ngjashme, edhe pastaj njëra prej formave për me menaxhu situatën është edhe krijimi i një misteri publik në lidhje me atë gjë. Por në anën tjetër kjo është edhe një luftë për të qëndruar në vëmendjen e njerëzve, interesin e njerëzve, sepse në botën moderne nuk ka vend më për familjen mbretërore. Në bota ka përqafuar republikanizmin, nuk ka brezi i ri, sidomedhe në Britaninë e Madhe, po dhe në shumë vende tjera nuk e kupton pse një familje duhet të jetë privilegjuar që të ketë me vetë faktin që është i biri apo bija e dikuj, të ketë rrogë nga shteti, të ketë pallatin nga shteti, do pse nuk duhet të punojë ai njeri e të tjera. Kështu që familjet mbretërore me këso gjëra ngelin në relevancë, bëjnë lajm. Edhe fatkeqësia e nëndhëshmja këtu, e nëndeshmja konstante, është që e pësojnë princeshat dhe jo princat. Do më thonë, princesha Diana ishte ajo që u kryqëzua, edhe pse faji ishte i princi Charles, tash po kryqëzohet princesha... A pëse ka një paralizë me shefti një gjithë? Pa, ka një problem, kanë problem me... Seksizmin... Njerëzit e thjesht, po arrin edhe deri tek familjet mbretërore, asa ty nuk i shpëtojnë dot. Ja, shifni një këtë bështrim tjetër. Nga Bledmania. Është në luftë sistemi organik me sistemin inorganik, sepse sistemi organik nuk lejon që të interferohen pushtetet të tjera dhe të kontrollojnë habitatin politik të një vendi dhe ngrejnë një lloj sistemi inorganik, sepse Republika është si hidra me shumë kokë,
ku mjafton të ndihmosh pa krahun opozitar dhe të përmbysësh atë që kundërshton pushtetet që janë mbrapa në Shqipëri. Saktë, sepse po duket thjesht se është Republika është që 300 vitet e fundit është gjendja më normale që ekziston, sepse udhëhecit duhet ta bindin popullin për besimin që ju takon. Sot të kesh një mret është barabart të kesh një mini diktator, një njëri që pretendon që i takon pushteti. Kjo familje mbretërore angleze, spanjolle, si moderne, nuk kanë pushtet. Nuk kanë pushtet. Sikur to ka pranuar edhe demokracinë. Mund të jetoj një organizëm pa kok. Jam i sigur që Republika është një organizëm pa kok. Atë shka ta Fredi bankierët. Tani se, mos a gjemë shukome mbretreshën. Atë bankierët nuk duan të kenë një opozitë fort paralele, që janë familjet mbretërore, të cilat e trashgojnë, dhe jam i sigur që për balë televizorit është ullur dhe familja mbretërore shqiptare dhe thotë, mos të sherin e fundit, mos të kam bërë bankierët, me të sherin me nipit të zogut, me vajzën e aktores, mos kanë dorë dhe ata. Këta s'kuptojnë se si punojnë shërbimet sekrete fare, janë autobus, këtu jam me ty, këtu jam fotokopi. Këta plasin kokë. Nga Adonit nga aktualiteti. Dhe ajo tjetra që më shqetësu se i qaj halin kësa vajzës, sepse në rolin në film ishte martuar me një plak, në këtë panel ka dy pleq, Milaimin dhe Fredin, e shkreta ti moj vajzë që jeta jote... Do të shkoj duke debatuar me pleqë. Jeta ime televizive, po shqyrë që jeta ime personale nuk është. Jo, naturisht, jeta virtuale, më të edhe. E kam shumë bukur. Milaim Zeka ka kohë për demontim, para se kalujem këtë tema, dhe ke shumë të drejtë të demontosh. Replik 5 sekunda. Totalisht këtë drejtë. Kunder Bledi Manës. Po. Vetëm budalejnët në përëndim, vetëm budalejnët në përëndim, flasin për mosh dhe për martesa. Kështu që kësaj radhe Bledi Mane kërko falje publike edhe mos bëj gabimet të tila. Ishte gjithçka sa për hapjen, Bledi Mane nuk ka lidhje as me martesën, as me këtë gjën tjetër për momentin, sepse ka një tjetër agent. Agenda ti është një dhe vetëm një, apartamente me 12.000 euro. Kush të i sjetë, Bledi Mane, se këtu i fërë? Vetëm kontakt, kompania e njohur e ndërtimtaris në Tiranë dhe jo vetëm. Vera po afro manush dhe temperaturat po ndryshojnë, por jo në apartamentet e Mangalem 21. Mangalem 21 në edhim tashmë është kompleksi i banimit në afërsitë të zonës Alidemit. Apartamente me termoizolim dhe hidroizolim gjerman, naturisht. Vetëm me 12.000 euro ju bëjni me shtëpi dhe pjesa tjetër me këse. E përsërisim se kjo është e rëndësishme. 12.000 euro të pare paguan ju, ndërsa pjesa tjetër me këse në bashkëpunim nga kompania dhe një banke të nivelit dytë. Mangalem 21 është zona Alidemit, shumë afër qendrës së Tiranës, dhe për këtë ju lutem kontaktoni në numrin 068-20-29-444 dhe agentët e kompanisë kontakt do ju asistojnë ose vizitojnë vetë kompleksin për më shumë informacion. Desha që e vetë ndiçka. Faleminderit për interesin që tregoni çdo. Arkitektura është holandeze, po, dhe habitesh se si me... Ti thu, dy dhe me guzhin se si ti nxjerrin ata llokum. Ishte gjithçka për reklamën, tani kalojmë ke tema e parë e diskutimit, delikate. Misteret të nëndhëshmet e investimeve në Sazan dhe Zvërnec. E nisim direkt me Cakun. Të pa thënë atë këtyre dhe ti dikur ke thënë Fredo dhe ne jemi koshentu, para një sezoni kaluar, më duket. Për këto investime apo për diçka të ngjashme. Unë kam 12 miliardë. 3-4 vjet që e them këtë që do të ketë një investim për rreth 12 miliardë euro, ka një studim. Nga Gjiri i Vlorës deri në jug në Kepistillos. Kjo është vetëm një e 12-ta investimeve. Është një studim që është bërë në vitet 2007-2008 dhe ka pasur pak kopje të ati libri, një për cilave e kam patur unë dhe ja kam dhenë një nga drejtuesve të lartë të politikës së shtetit sot, kur kanë ardhur në pushtet në 2013. Taksehu apo jo? Ha? Taksehu libri. Kush do i bëj këto investime, Fredo? Këto investime është një kompani gjujshësh nga me qendër në Angli, po këta janë shumë kombësh, si shë djetë. Dhe tashi kanë dhjerë si frontman në investimin e parë, kanë dhjerë dhe djalin e... ndoshta president, ish presidenti dhe ndoshta presidenti ta është vendri më falë. Buri Ivanës. Po, më falë, lapsus. Dhe do të nxjerrin, do më thënë, si frontman për këtë investimin e parë. Ka pasur një luftë mes
politike dhe ekonomike mes fuqive rajonale dhe shtetet bashkuara në lidhje me politikat e sigurisë dhe ekonomike në vend, Turqia ka një xhelozi, domethënë nga fuqizimi i influencës amerikane në Shqipëri për çështjet e sigurisë, ndërsa Greqia interesohet që në zonën e jugut ajo të ketë sa më shumë influencë dhe ka qenë vazhdimisht një luftë mes elitës ekonomike dhe politike tradicionale greke dhe elitës së gjujshve kryesisht, të cilët i kanë vënë syrin shumë pasurive në jug të vendit. Ndoshta shqiptarët nuk e dinë që gjatë vitit 97 ka ardhur një trup e madhe çfarë viti? Në vitin 97, gjatë anarkisë që pushtoi vendin ton, ka ardhur një grup i madh elit mbrojtësish, mund të kenë qenë edhe 1000 veta në Butrint nga ana e Jacob Rothschildit, i cili ndroi jetë para disa muajsh. Dhe kam pasur urdhër që të eliminonin çdo person që i afrohej Butrintit, qoftë nga pala greke, qoftë nga shqiptarët, nga bandat shqiptare. Dhe Butrinti është ruajtur pikërisht nga ky grup elit, i cili ka qenë një grup forca ushtarake shumë sekrete, të cilat në qoftë se i keni parë ndonjëherë mund të jetojnë dhe në xhungël, dhe se dinin këtë. Janë njerëz që lëshohen në një teren të thyer. Un kam informacion të saktë për këtë. Kanë ardhur në 97 për ta ruajtur. Po, dhe kanë ruajtur Butrintin që të mos lejonin që grekët të hynin aty. Tashi un shikoj një kompromis që ka bërë qeveria shqiptare me kë? Me grekët dhe me gjujshët, të cilët kanë interesa të mëdha në çështjet ekonomike. Me këtë ligjin që doli tashi për zonat e mbrojtura, nuk e kam lexuar me kujdes, po kam lexuar disa anekse të ligjit, megjithëse një ligjin e vjetër për shkak të punës që kam pasur të zonave të mbrojtura, ku zonat të cilat kanë më shumë karakter fetar, ortodoks, objekte të kultit, do të ruhen dhe do të merren në mbrojtje dhe në restaurim nga Greqia, ndërsa zonat me ekskluzivitet ekonomik do t'i jepen në jug, nga Gjiri i Vlorës deri poshtë, si thash, ka një investim për 12 miliardë eurosh, synohet që të ketë të ardhura vjetore 100 miliardë euro, e thash mirë? 100 miliardë euro. Kjo që është gjë mirë për ekonominë tonë. Kjo është një gjë e mirë për ekonominë shqiptare, se vetëm nga këto të ardhura, sikur vetëm të vëshat ju marrësh, i thon 20 miliardë euro, pra gati 4 fish e gjysmë i buxhetit të sotëm të hyn vetëm nga gjenerimi i të vëshat. Pra kjo është sigurisht një gjë e mirë për ekonominë shqiptare. Këtu me sa shikoj, ka vetëm një ndryshim se ka hyrë si aktor për përfitim të paktën nga ndërtimet dhe aktorët shqiptarë, se nga informacionet që kemi marrë nga media të ndryshme, nga podcastet të ndryshme, thuhet se ka një marrëveshje që një nga firmat shqiptare do të bëjë ndërtimin dhe do të ketë përfitimet nga ndërtimi i këtyre objekteve turistike që do ndërtohen së pari. Po Sazani vetë, çfarë përfaqëson Sazani, do thënë, kjo është një marrëveshje politike, ekonomike, këtu më ripak ti fret se... Shiko, kjo është një marrëveshje e shumë fisht. Rama në përmjet kësaj marrëveshje kërkon të ketë një pensionim të sigurt të jetës së ti mbas politike, duke pasur bashkëpunime ekonomike, do më thënë, në përmjet këtyre oligarkëve shqiptarë, dhe me firmat të cilat do të kemë pronësin mbi objekte tani, turistike. Se s'më del që ke ekuacioni jotë. Tani, se ti thua, këtu po vjen dhëndri i Trumpit. Po. Trumpi është kundër Sorosit. Thua ti gjithmonë. Sorosi na qeka si pas diskursit të gjithmonë armik me gjëra tonë. Tani, ma zbulon të ekuacion të lutën, apo në fund fare qarë? Po shlidhe ka Sorosi me këton investimet. Ja, Sorosi kundërshtari politik i Trumpit. Rama duhet sigurisht partner me Sorosin. Ç'ne Rama që largohet nga Sorosi shkon ke Trumpi. Po them Sorosi, për një politikan shqiptar. Shiko, unë më çan doll këtu realisht, këtë duhet të zgjidhni. Unë mendoj që Sorosi dhe Trumpi janë bashkë, të gjithë janë bashkë. Më kupton, ka pasur një ide që ishin kundër,
por në fakt janë bashkë. Dhe mendoj që gjithçka përmbysja e Trumpit dhe gjithçka tjetër ka qenë një lojë. Dhe ndoshta ky konflikt mund të vazhdojë edhe në të ardhmen. Sanzani në Verozhës i bashkoi gjithë këtë kapitë. Trumpi, Trumpi këto ditë doli me flamurin e LGBT-s që kurs kishte ndodhur me një lider republikan. Po mirë, ajo ato tani do vijnë atje. Dhe këto janë agendat që i ka futur Sorosi. Pra Trumpi duke ditur që nuk mund të vijë në pushtet pa mbështetjen e kabalës dhe sionistëve, ose e ka dredhur tash së fundmi, ose gjithçka që ka ndodhur më përpara ka qenë un kam dëshirë të bëj një pyetje për ka qenë një lojë dhe këta janë gjithë. Në fakt e ka për Albatrosin, po është një pyetje që më të vjen në mendje se ne flasim gjithmonë në fillim e thonim si me pak besim që Rama e ky lider botëror, po sa më shumë kalon koha, diçka prej lideri botëror ka tek ai Mosvall. Rama bashkon Sorosin dhe Trumpin? Jo, jo, as bashkon Sorosin, as Trumpin, më nush, po, faktikisht... Se jemi rrëfkatror dhe këto rreth i do këto... Në koha, disa gjëra i nxerë në sipërfaqe, më shumë se qëfar do përpjekje tjetër. Ajo që ka tu po ikët, piksaj tavolinë dhe gjdo tavolinë tjetër që është diskutu, kjo, po del e vërtet një gjë që është thënë rrëfkatror, që Rama ka i mentor politik shumë të fuqishëm që shkon për tej këtyre ideve mbi Soros e të tjera. Edhe është vështirë të kapërdihet për disa njerëzve fakti që lideri i Shqipërisë, udhëheqësi i Shqipërisë, kryeministri i Shqipërisë, kur futesh drejt mandatit 4 ti, të tre titujt pak a shumë bashkëjetojnë me ty, arrin që të ketë marrëdhënie të shkëlqyeshme me të dy krahët e politikës shumë polarizuar amerikane. Është politikë ekstreme polarizuar. Demokratët që janë faktikisht identifikohen me këto fondacione si Soros e të ngjashme, Alex Soros është kudo në çdo takim që bëhet. Edhe pastaj në anën tjetër ti e ke majën e shtizës politikës së Trumpit, ata ish ambasadori në Gjermani, dhëndrin e vet Kushner, lekët që vinë, i cili është hebre për nga etnia, amerikanë në çdo pikpamje tjetër, lekët janë nga Arabia Saudite, edhe gjitha kjo po bëhet ku, po bëhet në Shqipëri, në një vend të vogël, në një vend parënsishëm, edhe tash, njëjtën ko, paralel me këtëve, kemi dhe një investim tjetër shumë të madhë amerikanë, i cili vi që ka marë rrugën e vetë, është 1.2 miliard dolar investim në energji të ripërtrishme, energji me erë, në Shqipëri, do më thënë, kër ishte vizita e sekretarit Blinken, ajo u përmen nga sekretari vetë për atë, do të Shqipëria do të zhvilloj mrena 5 viteve kapacitet dikur rrëth 1 gigawatt energji elektrike, do e bëhet eksportu se energjis elektrike, investim pura Amerikan, një kompani më duke General Electric, që është kompania më e madhe e kësaj fushë, po kemi ardhje të marë, prurje të madhe të kapitalit Amerikan. Tash, në Sazan, kjo është pak sa dhe politike. Në ndeshme është se kjo i ka bë nervoz fshqit e Shqipëris, po jo për arsye që fletë Fredi, i ka bë nervoz për arsye se Shqipëria mund të ofroj shumë më tepër për turistin evropian, se sa që mund të ofroj Greqia, mund të ofroj ushqim më cilësor, mikpritje më të mirë, natyrë më të bukur, det më të pastër, njerëz më miqësor, edhe nëse këto investime moderne, maramense, vinë në Shqipëri, njerëz nuk duan që ta dajnë atë që e kanë pasur të garantuar Greqia. Po pse në Shqipëri dhe o në Greqi? Edhe atje deti bukur, dhe ati ishuj pa fund. Greqia tashmë është konsumu, si gjë, është një produkt që njërë. Shqipëria me gjithate është produkt i ri, është produkt po thuj se i panjohur. Kroacia është stër konsumu, Malizi nuk ka që ka ofroj shumë, e ka një vi bregdetare shumë të vogël. Dhe nëse Shqipëria në këtë perën e vetë sjell investimet të tila të mëdha, kjo, jo vetëm që sjell bumë ekonomikë, po kjo sjell edhe fuqi politike, kjo është arsyeja pse tash ka sulme ndaj Shqipërisë, jo bëhet për këtë arsye, jo bëhet për atë arsye, dhe duhet ta them edhe një gjë. Lutem. Në rreth 4 orë shpesh është përmend Titoja, është përmend Jugosllavia. Unë jam një njeri që kam lindur në ish Jugosllavi, edhe jam rritur në ish Jugosllavi. Ish Jugosllavia bumin e ka përjetu në momentin kur Titoja ka bërë paka shumë të njëjtën gjë. E ka hapë Jugosllavinë, ka sjellë investitor nga gjitha anët e botës, vinin lekt nga Arabia Saudite, vinin lekt nga Iraku, vinin lekt nga Libia,
Doan gjithë Jugosllavia është ndërtuar me ato lek që kanë ardhur nga jashtë, s'ka pas asgjë. 70 pak a shumë? Po, në fund e viteve 60-ta, fillimi i viteve 70 është ai bumi kur Titoja vendos që të hapet, edhe që të kanë ngel pat ngel socialist vetëm në emër. Vetëm në emër, në çdo gjë tjetër ai ka përçafuar doktrinën kapitaliste. Fabrika automjetesh, prodhime automjetesh. Edhe gjithë. Tash, nëse Shqipëria përpos turizmit rikthen edhe industrinë, përfshirë edhe industrinë ushtarake që është shumë është me rëndësi, po edhe industri tjetër, ky vend ndryshe nuk bëhet. Edhe është e vërtet ajo që thuhet doherë që udhëheci, lideri, kryeministri është pak arrogant, është pak autokrat, është gjë, po për gjëra të tilla duhet të jesh pak edhe edhe pak i çmendur, i guximshëm. Më pëlqen duhet të jesh pak i guximshëm, doan ajo ka vend për kritik për gjithçka, por në fund fundit ky njeri nuk do i marr këto gjëra me veten varr. Patjetër. Edhe këto gjëra do i ngelin Shqipërisë. Është e vërtetë që do futen bazë informatave që un kam. Manush. Dhe le ta përfundoj fletoni, do tregova shumë i respektuar në ato që foli. Ka 10 minuta që po. Po do ti fole 10 minuta, do të flas edhe un tash. Mbaroj Albatros. Në rregull. U tregova shumë i respektuar kur foli ti. Lutem. Është shumë e vërtetë që edhe un pajtohem ato që tha Fredi te investitorët se do futen kompani nga vendi, po kjo është një rregull, tu nuk ka asgjë të ndëshme. Kudo që vinë investimet huaja është një rregull i pashkruar që duhet futen kompanit vendasë si nën kontraktor, duhet jenë punëtor vendasit. Nëse qeveria shqiptare sjell punëtor nga India për të punuar aty, sjell kompani ndërtimore nga Libia për shembull, atëherë duhet ta ngrejmë zërin. Por nëse punojnë kompanitë e Shqipërisë dhe ngel pasuria këtu, nuk kemi nevojë që të arrozojmë. Jo, vetëm një gjë. Të shkurtër se kemi të bëjmë. Të shkurtër ky lloj investimi, jo vetëm ky, se janë edhe 12 investime të tjera që do të bëhen. Ma përkë një refkatror që folëm çik ndryshe nga çka këto panelet gjatë sajave. Kjo ka nevojë për rritjen e kapaciteteve energjetike. Kupton, dhe prandaj është, domethënë, është duke u investuar në disa drejtime në kapacitetet energjetike, është duke u ndërtuar skabica etj. Dhe e dyta është rritja e potencialit bujqësor dhe blektoral. Kjo do të zhvilloj shumë në Kosovë dhe në Shqipëri, prandaj kjo është dhe arsyeja pse u bë rruga e kombit, sepse një domate e mbledhur në Gjakov ose në Prizren ose në Pej, mund të bi mblidhet në orën 5 të mëngjesit, në orën 9 e konsumon turistin në... Kjo është ka lezet firti kështë kërë kështë gjërës. Bujqësia do të zhvillohet shumë dhe do fuqizohet shumë dhe bujqësia. Bledmane! E pare njerë unë jam shokuar nga që kam dëgjuar gjithë të javë debatet e banaqeve, çdo mbrëmje në 11 televizione, se sa mlev dhe sa urejtje kishte për investimet dhe veçanërisht për Shqipërinë. E dyta, kam dëgjuar, bilej, u vëra qik gjelo, sepse fantazia e mja opinionizve të cilve mua përmën dhe emrin dhe nuk e kam shumë problem, ja ka lonin dhe konspiracionin e të Fredit. Unë personalisht kam shkuar në ishullin e Sazanit disa herë. Është një ishull tipik me zetar, nuk e di Glendja ka pamjet nga pas, me një sipërfaqe modeste 5.7 km, nuk e di është më i vogël se Gramshi ose se vetë Bajramcuri, një ishull tipik me zetar me një bimësi të arlisur, që për 34 vjetë të qanë gjarpi, vetëm gjarpi, asë njerës masorës gjash nuk ka, dhe fatë mirësish kam punuar 5 vjetë e Ministri e Turizmi dhe kam qënë dëshmitarë se sa projekte të ndryshme kanë ardhur për të investuar, qoftë qesharake, qoftë serioze nga shqiptarë të Shqipërisë, të Kosovës, po për të aktuar në qytetë, kazinoshe, të gjitha, po jo... Ska që serioze? Po pra, është glabëroje, bëjtë sa plajët, vi njerëzi me varkat lajnë dhe t'ikin. Ullo, dhe më qëllë vjen një turizm tjetër. Dhe kam dëgjuar këto dy, më kam betur në mëndje, dy fantazit shfrenuar që ky ishull do merë dhe nga Amerikanët dhe do këthet në ishull ashtu si që këtheu Epstein në Karajibe, pra aty do nga bëhet nami në perversitete, por harojmë që turizmi, edhe në qofë se ka pak sa perversiteti shkonë, kemi një dëshmindar nga ish Jugoslavia, cila kështë e plajin e parë, nuk do... I pra tani, dalqim. Dhe në atë kohë, mosi nga tëro gjërat, dhe në majtë të zi, dhe apër u qini... Tjetër gjërë turizmi, moderne, diskoteka, gjërat, tjetër ajo që the abstenit, ka mundësi të lutëm? Jo, fantazia, jo, unë balafaqova fantazinë e shfrenuar të penalizve shqiptarët, dhe thash një rast konkret, ishë Jugoslavia komuniste, me flamur dhe me yllë të kujtë... Ti ekspert turizmi, ka ardhur në Shqipëri një projekt i gjashëm dhe serios? Ka ardhur, po jo, nuk e di seriositetin, po jo në format financiar.
Dhe ajo që për më shqetson është që ne qeveria shqiptare vërtet do t'i përmbahet 20% që të premtuar, sepse unë pash kompania e mirë njohur të merë 1.900 euro në natë për një krevat hoteli. Po. Nga ky 1.900 euro, a do ta marrë ky shtet 20%? Por zotë, dhe... i pa thane drejta e do e prondori Shqipëri. Jo, ajo që parë më pëlqeu ishte që kompania lokale, Kastrati, do tjetë partner. Vinçat, Qimenton, Tullat, Gurët, gjithçka do e shqiptare. Kur ka shvidhin, kur ka Dhe unë e besoj, sepse Kastrati 62 milion euro hoteli afër Trumpit në Amerikë, dhe tani është koha të na kthejnë re sot Trumpët. Pra, filloj ta besoj. Dhe ajo çka tjetër më shqetësoj është që fantazia tjetër është këtë ishull Trumpi Sazanin ton do t'ja Putinit. Dhe Putini pasaj aty të tunelet e karburunit, bazë ushtarake, do t'a ketë perëndimin për balë, hala në sy. Ta një pse të shqetson një gjësi kjo ty, sepse Trumpi me Putinin duke që ka në i pipës mirë. A se vë në dyshim, po pse pikrish pritën 34 vjetë të ishu të gjelan të abandonuar? Ska si gjë farë hiq. Jo? Unë gushmoj të 20% që... Trumpi është akuzuar në Amerikë, që zgjedhet të fitojë mendimin e Putinit e banon. Ja, ajo është mohabet tjetër. Asnjë gjë nuk është vërtetuar, asnjë gjë. Dhe do të desha, do të desha, do të desha nga profesor Tako. Ekziston kjo këto dy alibi që kemi dëgjuar, ishull perversesh apo ishulli Putinit? Çfarë kemi? Nuk mund të flasim me mendje këtë gjë. Në agjendën tuaj. Unë mendoj që është një investim i mirë. Shiko, unë kam parë projektin që në vitin 2011 është një libër i trash, e ka bërë një, e ka drejtuar grupin, ka qenë një shkodram pjesë marrës aty, nuk po e them emrin. Një nga projekte. Dhe e ka drejtuar gjithë grupin e arkitektëve, e ka drejtuar një me mbiemrin Shredder, më duket se është arkitekti që ka ndërtuar Parlamentin Evropian. Dhe është mbajt një nga arkitektët më të mirë në botë. Dhe ju nuk e kini den, qofse se kini para atë projekt, se çfarë ndërtimesh kam parë unë atje. Të pa imagjinueshme. Luksoze. Në një kanion gremin që unë e kam parë që është në jug të Shqipërisë, që atje edhe ditë nuk ngjiten dot dhe nuk zbresin, ata kishin bërë një zgjidhje jashtëzakonisht moderne dhe të thjeshtë me një urë nga të dy anët e kanionit që ishte 150 metra dhe një ashensor që të zbriste direkt në plazhin. Do më thënë një kryevepër dhe sipër, pastaj ndërtim me parkingje. Më fal, Albatros, ti marr një opinion Belindës, pastaj okay. Direkt këty dhe kemi Leini. E Belinda, e dini pse dashuri se Belinda është eksperte turizmit veror dhe njeh në maj të gishtave këtë zonë e jugut. Nuk e di si mund ndryshoj Shqipëria jugore ajo e aktiviteteve Belinda me një investim si ky. Atë investimi për masave tilla normalisht unë e shoh si diçka pozitive në Shqipëri dhe pavarësisht se kjo ka shkaktuar shumë zhurmë dhe ndahet gjithmonë tek skeptikët dhe mbështetësit, mund të them që brezi i ri janë gjithmonë anojnë tek mbështetësit e këtyre dhe i përshafojnë këto investime të reja. Thuhet që do të bëhen rreth 10.000 njësi vilash dhe apartamentesh, investim në ishullin e Sazanit si dhe në zonën e Zvërnecit në Vlorë. Po, do ketë komunikim pastaj me Green Coastin, me gjithë ato zonën aty. Normalisht që është diçka pozitive. Ive që sjell përmirësim në aspektin ekonomik, në aspektin turistik dhe pavarësisht se projekti është në fazat e para dhe nuk është finalizuar dhe vetë përmendja e Shqipërisë dhe vlerësimit që kanë investitorët e huaj për Bregdetin dhe natyrën shqiptare është diçka që ne na shton pikët në arenën ndërkombëtare. Ndërkohë që skeptikët pastaj kapen pak te kjo pjesa që via Bregdetare është e mbrojtur ndërkohë që zona toksore nuk është. Dhe pavarësisht se ndërtimi supozohet të jetë ekologjik, ata kanë merë akun e ndotjeve nga ndërtimi, zhurmave dhe gjitha. Por, unë besoj që projekti, nëse bëhet në një format ekologjik që të mbrohet dhe natyra, do të ishte zgjidhja më e mirë e mundshme. Unë vetëm një nder do të kërkoj që kur të vi Bledmane për ty ke diskoteka e Sazanit të ri jashtë. Milejm Zeka, si e shefti këtë investim, pastaj Albatrosi. Milejm? Shiko, unë besoj që në bas hapjes të bazës ushtarake këtë gjadrit atje të natës, kjo është lajmi më i gëzuar për gjithë kombin shqiptar. Informacioni më është kjo që shumë biznismen të një orë botëror që ndrojnë mbrapa dhëndrit të Donald Trumpit. Dhe Shqipëria me dy projekte, me realizimin e projektit të Durrësit dhe projektin e Sazanit, do të ndryshoj komplet
të ardhmen e Shqipërisë dhe Shqipëria do hyjë në vendin, në mesin e vendeve më të pasura të kontinentit evropian. Albatros, kohëve të fundit, ditëve të fundit, ka një përpjekje që të përlyhet emri i Shqipërisë për shkak të këtyre investimeve. Dhe këtë e bën diet lobet që vijnë nga vendet fqinje që i frigohen zhvillimit të Shqipërisë. Këto vende çarqe të caktuara të ndëshme të pushtetit në vendet fqinje tremben nga fakti që biznesmenët shqiptar, qoftë Shqipërisë apo të Kosovës, pritën si miq shtëpie në familjen e presidentit Trump, edhe në familjet e politikanëve kryesor të së djathtës amerikane. Në ku ta gjejnë? Edhe kjo është një aset jashtëzakonshëm që populli shqiptar ka. Biznesmenët e Shqipërisë, përfshirë zotrinë që e përmene, ka qenë 2-3 herë në darkë, edhe pastaj biznesmen nga Kosova, biznesmen shqiptar, shqiptar amerikan në New York, biznesmen shqiptar amerikan në Florida, biznesmen shqiptar amerikan në Texas, në Dallas, edhe tash këto investime nuk kanë ardhur mbrana natës. Është një gjë. Ne jemi vendi më i bekuar nëse vjen këtu kapitali amerikan. E dytë, për dy gjëra. E para, sepse amerikanët e mbrojnë paranë vet. Nëse është nevoja edhe me forcë. Edhe e dyta, është garanci që nuk ka korrupsion, sepse në Amerikë nuk guxojnë të lëshohen në këtë gjë, sepse me automatizëm shkojnë burg. Kjo është arsye pse Jared Kushner doli në media, e sqaroi, e bëri atë gjën tjetër, atë nuk ja bëri ai publikut shqiptar. Ja, yeah, po vinë një vend mik ata ndër të tjerë. Edhe kjo mendoj që ne jemi të këtë faktikisht sot është Partia Socialiste, nesër vjen një parti tjetër. Por Shqipëria është e përjetshme, gjithashtu këto gjëra i gjeni Shqipërisë. Një nga gjërat e tjera që pozitive që sjell ky investim është edhe ndaljen ose frenimin sadopak të hemoragjisë emigracionit të rinj dhe shqiptar. Ora, mua më kanë marrë në telefon, është vërtet nga bota, njerëzit do kthehen. Sepse do të zhvillojë shumë industrinë e turizmit dhe industria e turizmit krahas atyre që thash unë do kërkojë dhe fuqi punëtore, njerëz që do shërbejnë. Bëri krenar qendrimi i rrethit katror për këtë temë. Do të jenë. Kisha dyshimet e mia në fillim, po më bët që të ndihem dinjitos. Belinda 52 do kthehemi, po më që jemi këto momentet moderne. Dhe ka një kompani këtu që i shkon para kohës, që është AK Invest dhe Manigram. Qa do mi lejë? Atë jam të nëndëshme, që është top line. Ma jep. Top line. Vëndrin dhe vajzën e Trumpit në Shqipëri, i ka sjell një djali ri që babajnë e ka në Londër, e që është me origjinë nga Kosova, nëndër ka londineze, ky ka studiu me vëndrën e Trumpit në një shkollë shumë eminente në Londër dhe janë miqë të ngushtë. Dhe ky person, do me thonë i quajtur Ardian Krasniqi, djali i Osman Krasniqit që jeton në Londër, ky hyn e del në shtëpinë e Trumpit, sikur se unë që hyn në Top Channel të rreti 4 orë. Dhe është miq i ngushtë dhe është merit e këti djalit që i solli për vizit edhe Grenellin, edhe dhëndrin e Trumpit, edhe vajzën e Trumpit, po shumë po ta gjejë shqiptarët atje, kryejnë kontaktet forta dhe në fund fare të nisi. Po, Belinda, se jemi shqiptarët e kemi kushtuar botën. Belinda, dua të them që është gjë shumë e bukur që jetojmë në një kohë që dëshmojmë që më në fund Shqipëria të marrë atë që meriton në aspektin e turizmit dhe bukurive natyrore që kemi. Këtë po thoja, po më pret në mes se thash kompania. Edhe unë i pres lekët të marrin. Jo, ka shkuar një kompani AK Invest dhe Manigram, ka krijuar ereja aplikacionin se ata ecin me kohën. Dhe ju thoni çfarë aplikacioni është ky? Ku e ka sigurinë ky aplikacion? E ka sigurinë ky aplikacion se Albatrosi e di. Ja, ku është aplikacioni dhe më tregon çik elemente forta sigurisë që ka. Jo, unë habitem me njerëzit vanosh edhe duhet ta trajtojmë si gjë të nëndhëshme këtë. Faktin mosbesimin që populli shqiptar në Shqipëri ka për teknologjinë. Po. Kjo nuk ekziston për shembull të shqiptarët në Kosovë, të shqiptarët në Maqedoni. Atje teknologjisi besohet edhe përqafohet. Aplikacioni nuk duhet parë me skepticizëm, sot bota kështu funksionon. Për më tepër se ky aplikacion është i licencuar nga Banka e Shqipërisë, Banka e Shqipërisë është institucion serioz, është verifikuar nga platformat kryesore Android të Samsungut që është i lidhur me Google, wow, dhe iOS që është nga Apple, super, edhe është certifikuar me standardet kryesore të ISO-s për sigurinë.
Edhe sot jetojmë në kohën kur unë shoh shumë të huaj të cilët paguajnë me telefon paguajnë me orë se ka telefonin në orë. Kjo është e ardhmja, kush e përçafon i pari, do më thonë, hecë për para, dhe unë i presë lekët të më vinë direkt këtu. E kemi nga e-reja, aplikacion, dhe besojnë edhe eksperiencë gjithë veçare që ka Akinvest dhe Moneygram, sepse diçka më shumë në këtë fush din. I ishte gjithçka për pjesë e parë, 34 orë. Pjesë e dytë, do këtemi, me një pjesë e dytë, me din rreth 4 orë, ku nuk do mungoj, bomba, të rallë, nga Bled Mani. Wow, që kuca është, oh my god. Thank you, Albatros. Shumë senzuale. Duhet a dini që dita nuk mund nisë nëse nuk e veshur kputës të dura, dhe ku më mirë se në Cardin Shoes mund t'i gjeni ato. Keni larmishmëri modelesh për meshkuj dhe femra, modele unike, komode, klasike, si dëshironi dhe për më tepër, komfort dhe të shumë tërhatshme. E janë i nga vizitonin dyqanet tona, sepse me ne keni botën në këmbë tuaja. Ta gjeni në adresën rruga Abdul Frashëri 100 metra nga sheshi Wilson dhe rruga Sami Frashëri për balë drejtorisë të policisë në Tiranë. Si dhe adresën e Instagramit, Cardin Shoes. Ajë provojmë, ajë provojmë. Bravo, Belinda, dy gjohës të një atë i këto, ajë të fëqajtë e fillojmë rrëfi 4 orë në këtë pjesë të dytë. Na u shkatrua skenari dhe shof një Milaim Zek, direkt nga Prishtina, që i ka rënë syzet, i ka rënë gjdo gjë, dhe kameramanët të utuan dhe më bët një konfuzion shumë malë në studio, po faje shi Cardin Shoes. Milaim, e nisim bashkë pjesë të dytë. Putin, fiton zgjedhjet, 100%, që do thotë kë për ty? E para, kjo do të thotë 100% një vend diktator, por unë shkurt do të thosha që kjo është edhe një shej që në anën tjetër presidenti Sad Buqit që cili e ka përgëzu publikisht po merë një parloj forcët e brendshme dhe do të presim një loj të Putinit në të ardhmen edhe në Gaza, edhe në Gaza, por edhe në Balkan. Ajo që mu më shqetson shumë është lufta në Gaza dhe terrori që po aplikon në kryeministri i Izraelit ndaj popullatës civile atje në emrin e luftës kundër Hamasit. Nuk ka asë gjotë baj kjo luft tani për tani kundër Hamasit, kjo ka të baj jo me luftën e terrorizmit, por me zhdukjen e popullit palestinez. Të njëjtën gjë si që ka bon Hitlerin luftën e dytë ndaj jahudive, sot për fatin e zi të gjithë botës po e ban kryeministri Izraelit ndaj popullit palestinez. Këto luftrat një lajmë... Një pak e zjetë e Putin, e që të dërish... Jo, s'ka gjë, nuk a gjë. I kam bështetur dhe Kushner i cilin një intervist vjashtë zakonisht kritike ka bërë një deklaratë që këto vende ku është sot Gaza janë shumë të vlefshme dhe aty duhet largohen të gjithë palestinezët sepse është një vend për investime të mrekullueshme këtu në breg të detit dhe ka befasuar dhe ka çuditur shumë njerëz dhe kjo tregon atë që kam thënë unë që do të ketë një rreshtim midis tjerave, një ndarje midis prosionistëve dhe antisionistëve. Midis atyre që kërkojnë në dy me që e përmendim i lejmi. Dhe kjo sjell pasaj dhe ardhje në gjithë kampeve të refugjatve dhe ato firmat që e të meloni. Po sekretari Amerikani shtetit, pa një të reqe veshin për Izraelin këto ditë. Unë doja të kujtoja njerëzve që mrekullisht është nga një familje tamburi nga Kanadaja, është duke u nëshkruar një peticion kundër kampeve të refugjatve online, i cili mund të gjendet në adresën change.org. change.org dhe të gjithë shqiptarët që duan të ndjenë zot në vendin e tyre dhe të mos lënë një njeri të vendosë për gjërat këtila kaj të rëndësishme në jetët e tyre për të ardhur refugjatë ose ata që mbeten dhe nuk i trajtojnë do të vendet të mëdha të mos vinë në Shqipëri, të afirmosin këta dhe të takthejmë në formë referendumi për të bërë presion qeverisë. Në lidhje me temën që pyete, po, qa do të thotë, dihet ishte një fitore e pesë të Putinit, ishte një fitore e paralajmëruar, vendi jeton në Rusi, jeton janë kohë lufte dhe sigurisht do të ketë dhe kufizime dhe diktaturë, me gjithse edhe ertë e tjera kur vendi ka qenë në paqesh, Rusia është kryesisht një shtet që anon nga totalitarizmi, ka tekstet fuqishme, ashtu si shumica vendeve të lindjes, nuk kanë eksperiencën në këtë sistemin tjetër përëndimor,
por sidomos në këto momente ka pasur një rritje të autoritarizmit në zgjedhje. Në zonat e pushtuara është votuar nëpërmjet tensioneve të shumta në Ukrainë. Nuk duket në horizont një opozitë serioze. Ka një opozitë, po unë mendoj që vetë Illuminati, ku bën pjesë dhe Putini, zhduken opozitarin kryesor që ishte ky Navalni, i cili mund t'i hapte punë Putinit, dhe Navalni ishte si puna asaj këngës që bëri një burgosur politik këtu, bëri ca vargje të mrekullueshme, morëm pushkën të luftonin për atë dhe, ku e dinja unë ishkreti që armiku ishim ne. Morëm pushkën të luftonin për liri, ku e dinja unë ishkreti që armiku ishe ti. Dhe Navalni nuk e di se kë kishte armik, ata që i dinte mi që në fakt i kishte armik, sepse midis dy njerëzve të pushtetshëm ata zgjodhën njeriun më efikas dhe më të pushtetshëm që ishte Putin. Ky ishte mendimi i Fredit. Albatros, duke dinë se kemi gjithë shpejt për zgjedhje. Jo, unë ngjela i shokuar me Fredin. Edhe tashun duhet pajtohem me Fredin, kjo është fundi i botës. Rreti katror. Rreti katror ka këtë gjë. Një javë fajtohesh, një javë zier, sepse është rreti katror, ti di më mirë gazetë. Po kjo gjithmonë. Ço tipe me vërtet këto zgjedhjet në Rusi, nëse kanë gjithë ndeshje për pos. Mo kujt, do këtu vetëm ajo që është në shkollë dhe nga ana e televizioneve të mëdha që i dëgjon çdo ditë me lajm në dorë. Si neni, ka për si neni. Po ajo është si neni, ajo është. Është një shqirtancë, është shqirtancë. Ne lutem se s'kemi kohë. Albatros. Më përkujtoj ato filmat e realizmit socialist kur kishin aso skena nga zgjedhjen, nga votime, mendoj që ky panel ka njerëz që e mbajnë mend atë kohë këtu më shumë se sa unë. Patjetër. Edhe mund flasin më tepër. Kur e pash këto lajme, më kujtua përvoja e Shtetit Bashkuar të Amerikës gjatë luftës së dytë botërore, presidenti Roosevelt e thjesht e ka pas vazhdu mandatin me një vendim kongresi, donë që nuk ka kushte për zgjedhje, jemi në luftë, të zgjedhjet i mbajmë pas lufte. Kur do që ka luftë edhe bën zgjedhje, është problem ajo si në vetë vete. Por kur i shek këto shive, unë vetëm një frikë kam, që ne shqiptarët të i rëqëndrojmë bisnik sa të mundemi parimeve të kulturës përëndimore, edhe të mos rikthehemi kur më në ato ide që një parti të ketë pushtet përjetëshëm, edhe një njeri të vendosë për gjithçka. Edhe kjo që kemi kthyer aty që ka patia për jetë. Edhe kjo domethën dëgjoj tash 3 mandate, 4 mandate, 5 mandate nuk ka fundi botës në kuptimin se pse Merkel 5 mandate ka qeverisë. Vërtet e kjo. Po vjen një moment kur duhet me dorëzu pushtetin. Por kur nuk e dorëzon pushtetin, atëherë është gjë e rrezikshme. Fall doors, quhet fall doors. Dhe kemi fol vazhdimisht, janë dyert e blinduar dhe të brëndshme më efikas se të botës. I prodhon ke ish kombinat Josif Pashko, kompania dinjitoze, prestigjoze në Shqipëri, e sjedh me cilësinë maksimale, a Redo Fabit, po këtu janë faldorës në është dega Redo Fabit, është ke ish Shqiponia, në kratë djatë aty, bëhen fabrikat, ato është fabrika më moderne, ndoshta nga më modernet në Balkan, për dyert të brëndshme dhe të jashme, qofse doni të flini të qetë, Milaimi për shembull, që mund të ketë ndonjë problem kur vjen këtu në Shqipëri, se mos e grabitin portofolin. Dëgjoj, derën që ke pasur ta ketë nga faldorës. Derën që ke pasur me Albatrosin nga të blinduar do e bësh brëndshme tani se s'është për e blinduar sot. Jo, jo, ajo dera ka do. Ajo është e përkohshme kjo si zgjidhje. Vetëm ta jam një gjë të dhëshme. Pse Aredo Fabi është më i miri? Sepse janë nga Gramshi. Ah, dhe kjo është vërtet. Ata nga Gramshi, të na sjellin edhe këtu një derë, një kod të marrë nga Gramshi. Para se të shkojmë në Gramshi, me cilën do mbyllim programin, një fjalë shpejt nga Belinda, mirë që na u ktheve herë se sollë paqe dhe rrofsh që erdhe. Ja, është vënë stabiliteti në rrethin gatror dhe po na pëlqen më shumë biseda sot. Nuk e di çfarë ka ndodhur. Do të kemi ndikimi im. Do shkojmë për të festuar mbas kësaj. Maj bombë, lutem. Mua së përqenë nga rutina që e si së rethit katror, sepse do ishim shumë... Përme, një dite duhet pa që si mblodhet. Duhet, po, dera e brëndshme, pas ta jam sjetër, do dera e blinduar. Tani të fundi që duhet shqetsojmi për luftën në Rusi, apo zgjedhjen në Rusi, duhet jetë në Shqiptarë. Një kombi vogël me ca miqë të mëdhenj që në ditë të keqe e mbrojnë. Ajo që më bëri përshtypje se si Fredi dhe Albatrosi nuk përmendën vizitën e Todd Robinsonit, zëvendës sekretari i shtetit për krijimin për standardet e drejtësisë, vizitën e posaçme që bëri te Alfred Dumani, më fal, te Dumani Spaku. Dumani, kryetari i Spaku. E di çfarë flitet në qytet apo jo? Që? Në qytet flitet që Spaku është ndar në tre zona influence.
E para është Edi Rama, e dyta Bashkia, e treta Ministri e Transporteve. Dhe çfarë ndodh? Sa herë në qytet kemi thashë theme të tilla, gjithmonë vjen troket një zyrtar i fuqishëm amerikan. Por mos harojmë që edhe marrveshja e fundit PS-PD duhet shkon drejt kulmit që këto dy forca të mëdha politike nesër në ditë kiameti t'i bëjnë opozitë spaku dhe t'i tregojnë vendin. Bomba e Bledmanes. Dhe çfarë do? Hovi një shashk të fortë. Sa herë do të ketë thashë theme të tilla në qytet, dije që një zyrtar i lartë amerikan do vi të mbrojë investimin, e tha Albatrosi që amerikanët. Rama dhe Berisha bashkohen kundër spakut. Kjo është deklarata jote. Thuaj edhe një herë? Po pra. Dy forcat e mëdha politike, e djata drejtuar nga Berisha dhe e majta drejtuar nga Rama, në ditë kiameti do të bëhen bashkë dhe kemi marrveshjen e vitit 2008. Bashkë dhe do jem bashkë. U turbullua rrethi katror në një ditë faqe. Dhe po ju them që Berisha do të etohet i lirë dhe dal nga dal do të lëshojnë nga këto akuzat. Nuk rritat fa do dhe ti një bombë. Dhe kjo bombë. Ska më bombë së kemi bombë. Dhe do shkojnë për pushime në Sazan. Dhe Gjoni dhe Belinda Drogoti se i fund. Po, dhe kjo së shumë. Dhe me Belinda. Kudo kur flitë. Zëdhën si qeveris. Po zëdhën si qeveris. Jo, sa s'ka zëdhën si qeveris. Kudo që flitet për zgjedhjet aktuale në Rusi, bëhet pyetja pse po realizohen dhe pse po bëhet mundimi kur dihet rezultati. Do më pas 25 vitesh që është në qeverisje, po. Është mandati, jemi aktualisht mandatin e 5, por ajo që na habit dhe që na trëm pak është edhe deklarata e Putin që i bën thirrje të gjithëve që të bashkohen. Kjo është edhe slogani i tij, bashkimi. Dhe sulmi kundër çdo kërcënimi i territoreve ruse dhe me armë bërthamore. Putini ishte gjithçka për sot gjatë fushatës që do avancojmë në pushtimet në Ukrainë. Pra, Putini është njeriu që do vazhdojë luftën dhe që po plotson agendën për të përhapur dhe për të filluar lufta e tretë botërore në fund të vitit të ardhshëm, ndoshta të vitit 2025. Ishte gjithçka për rrethin katror për sot, dashur miq. Vazhdoni që ndroni gjithmonë në shoqërinë Top Channel dhe ju presim javën tjetër.